Të ndëruar të leshikus, mirë se vini në emisionin Pa Rotla. Sante do të merremi me pjesën e dytë të luftës së Kumanoves. Prej datës 9 dhe 10 maj të këti viti, ditën kur terrori i qeverisë Gruevskit u pa në lagjen e trimave në Kumanov, ditën kur u vranë 9 shqiptar të Kosovës dhe 1 shqiptar nga Macedonia dhe u arrestuan 10-ra të tjerë, kanë filluar spekulimet mediatike nga më të ndryshmet dhe nga më të ndytat. Po thuj se gjdo i dyti njeri në përfaqet e Facebookut dhe gjdo i dyti portal, për hir vetëm të klikimeve luan me numrin e të burgosërve, numrin e të vrarëve, nxjerr teori të konspiracionit se kush kënd e tradhtoi pa u bazuar në asnjë fakt, në asnjë burim të informacionit, qoftë të shërbimeve të ndryshme informative të Kosovës, të Shqipërisë, të vendeve perëndimore, të cilat e kanë përgjuar një kohë të gjatë këtë grup. Madje edhe patologu i njohur, doktori i njohur Arsim Gërxhaliu, është detyruar që përmes një prononcimi publik të bëjë thirrje portaleve që ta ndalin këtë luftë të klikimeve në kurrizin e të vrarëve, të plagosurve dhe të burgosurve që tani po torturohen në burgjet e Macedonisë. Vetëm për hir të klikimeve krijohen historitë më të ndyta, më fantazma dhe kjo pa menduar që ne direkt dhe indirekt i lëndojmë familjarët e të vrarëve dhe familjarët e të burgosërve. Viktim e krejt këtyre luftrave përmes Facebookut ka rënë edhe Riza Junuzi. Riza Junuzi ka qenë luftetar i ushtrisë qlirimtare kombëtare së bashku me vllajin e tij në vitin 2001. Ai është plagosur, madje është dënuar nga administrata e Unmikut së bashku me 12 luftetarë të tjerë, në mesin e tyre edhe komandant NATO, Mirsad Ndrecaj, për shkak të luftës në Macedoni. Nuk ka njeri me cilin ne kemi biseduar që na ka fol lafin qoftë më të vogël negativ për Riza Junuzin. Ai pas 12 ditë strehimi në një shtëpi në Kumanov, ka rritur që të arrotiset nga Macedonia. Emisioni Pa Rotla e ka gjetur atë dhe ndiqni rrëfimin e tij ekskluziv për emisionin Pa Rotla. Riza, mirë se vjen në emision, kushtet jashtëzakonshme. Faleminderit, mirë se ju gjeta. Ju falenderoj shumë që gjetët kohë të më intervistoni mua dhe gjitha të mirat për ju. Pse ndodhi kjo akuzë nga një person? E njifni ju këtë njeri i cili ju akuzoi? Dëgjoj, unë pikë së pari du të sqaroj opinionin pikërisht për këtë citat që ndodhi në Facebook. Dhe du t'i them gjithë opinionit gjërë se njerëzimi njef në këtë botë shumë gjëra ose shumë situata që ka ndodhur luftra nëpër tërë botën. Ka pas raste që ka pas përpasje mes grupeve të armatosura ushtarake për çfarëdo situate të caktuame gjatë tërë njerëzimit të kësaj bote. Dhe gjitha shërbimet inteligjence në botë, shërbimet më të forta inteligjence në botë dhe strukturat e gjitha shteteve janë munduar me dekada dhe shekuj për të nxjerrë në informacion, për të nxjerrë të vërtetën pa. Dhe janë bërë analiza shumë dhaja derisa kanë ardhur në konstatim që është ka ndodhur kjo ose kjo. Kur tek ne një individ i caktuar del pa pas qasje, pa pas lidhje del dhe shkruan në Facebook sende që nuk ka të bëjnë me realitetin. Një njeri i cili nuk ka pas kur qasje edhe me ato djemë që sot i kemi dëshmorë në kanë ra. Nuk ka pas qasje dhe kur nuk ashtë taku me ato djemë edhe kur nuk i njefë si doken ato djemë që kanë qenë Kumanov që sot nuk janë mesin tonë. Dhe ai del pa ku një farë hezitimi flet, nuk që ditem nga i njeri i cili ka bërat në Facebook. Po unë jam i brengosun shumë nga portalet, nga mediat, se si ato kanë guzim
ta përhapin këtë informacion një njerëzio që për mua shumë pak e rëndësishëm a njeri. Mirë, po e ke taku ti këtë njeri ndo njerë? Këtë njeri kam pas rastin të takoj, kjo njeri ka pas rastin të më takoj njëherë mua në Kosovë atëherë për mes disa miqve të mi atje, ku rastisht kemi qëndru, kemi ndejt në një lokal dhe aty ka bon një foto me mu, ku nuk e përjashtoj këtë mundësi. Mirë, okay. Mirë, në basë komunikime, në basë prononcimit tanë publik, kë njeri të ka kërku falje ty për atë që e ka përhap? Ndëgjë, do më thonë, pas rastit që ndodhe, unë isha në rrati nga shteti Maqedonë. Do më thonë, deri qatë ditë kur ka ndodhe rastit, deri ora 11 të ditës, e kam pas telefonin hapur. Dhe pas 11 kur filloj të eskaloj situatën ku manovë, dhe ku eskaloj situatën ku manovë, me gjithë arsenalin policor ushtarak nga shteti Slavë Maqedonjë. Po, atëherë më nuk mbet në ku manovë kur gjatë. Dhe unë isha i detyrum të strehohem në një shtëpit një shokotim. Dhe aty kam qëndru 12 ditë kam qëndru pa asgjë. Vetëm të shpëtoj këti rejimim Slavë. Këto njerëz dalin dhe publikojnë dhe kanë kërku mëna që atyre ditë mund dalë paracitem edhe tjep informacionin lidhe me situatën se shka u ban. Njerë, po thu, para se të vite pytja 12 ditë që të qëndrimi tanë se gjatë këtyre ditëve me siguri ke po mësi ke dalë tash që shumë njerëz po thurin filma e vizatimor rreth në gjarjes të kumanoves edhe aktër të drejt për drejt. Ti i beson njerit i cili dha deklarat publikisht dhe tha që unë ju kam ikë policis me durët lidhura, ti ke qenë brenda logjës trimave atë natë kërë ka ndodhë në gjarja, apo s'ke qenë fare aty? Unë atë natë unë atë mëngjes kërë ka ndodhë rastin në Kumanovë, unë kam qenë banesën time. Kam qenë me gruan, me fëmi dhe me baban tim. Që do thot jashtë logjës trimave? Kam qenë në qytet, aty ku jetoj, po. Rasti ka ndodhë në lagjen ku janë shqiptarët aty të infiltru më tepër. Po, sa i përket kësaj, sa i përket punës tjetër që thotë ti se i beson njerëzve që shkujnë. Unë i besoj realitetit, unë i besoj drejtësis dhe unë e qëndroj besnik para Zotit se një ditë do dalim para ti dhe do të asjarojmë gjithë këtë ngjarje. Unë kur një jetën time nuk kam ditë të atoj. Unë kur njëtën time nuk e kam ditë që nështë ratia. Unë kur njëtën time nuk kam ditë fshehem nga skoj. Por kam jetu balë lartë duke kryuar familje, duke o mundu të edukoj familje, sepse ashtu jam eduku nga prindit dhe më herët. Dhe kur njëtën time nuk jam i përkullur para asni force policore ushtaraket shtetit Maqedonjë. Dhe kur njëtën time, në familjen time, nuk e di se që është njëherë të miret një rok nga institucionet e këti shteti. Sepse kemi qenë gjithmonë diskriminum. Dhe baba em ka punu tani jetën me pundore. Edhe kur nuk është përkull. Unë kam punu tani jetën pun privat. Kam një lokal aty. Vlezrit e mi kanë punu në Evropë dhe kur ne nuk e kemi ditë që është paraja e shtetit Maqedonjë. Dhe për këtë rast po thamë, se jam krenar për çdo minutë tjetës time që e kam jetu. Edhe kur nuk do të ikin nga ajo, do të jem ballë lart mes të Kosovës, mes Prishtinës. Personi i cili tha që ka ikë nga forcat Maqedone në momentin kur e kanë dërgu tek vendi i ngjarjes, mjaft treguar. I beson ti kësaj historie sepse Ali Ahmeti doli dhe tha publikisht që ne u QK-ja në 2001-shën këtë njeri e kemi arrestu si njeri të dyshim. Dëgjoj, mu më ka dasht 11 ditë që ndroj në një shtëpi pa lëvizur fare, i mbyllur nga bota njerëzore. Edhe pas 11 ditëve përmes ca miqve, mu ka dasht në mënyrën ma të fsheft të largona nga mali, pa e pas asë një polis pas shpinës time. E ku mund të largohem edhe tiki para 25 forca ose 30 forcave njësi speciale, me dur lidhura atë nuk mund të arsyetoj. Mirë po prap, ajo mbetën ndërgjegjen e atyre shka ato e mendojnë. Dhe gjithë shka flas me ndërgjegjen time shumë pastër, sepse e njof vetën, e njof familjen time, e njof realitetin tim. Mirë po realiteti është kjo. Po kthejem prap tek personi i cili ka shkru në Facebook dhe më ka shpallë të ratar. Unë duat pikëspari familjarëve
të dvranve aty, pikrish shokve tonë, të luftës 2001-shës, të shprej ngushlimet më të sinqerta, të përzemërta nga ana ime, sepse sot ato djemë neve po në mungojnë, sepse ne kemi qenë pjesë aty me djemëve, ato djemët kanë qenë pjesë e jonja. Ne i kemi ndajt halët dhe dertet në luftën e 2001-shës, me ato djemë ne kemi hangër bukë, jo vetëm unë, me ato djemë ka hangër bukë gjithë rrethina e Kumanovës dhe më gjërë. Me ato djemë ne i kemi nda ka fshatën e bukës të momentet më të kritike të luftës 2001-shët. Dhe ne dhe unë personalisht ndi dhimbje që sot ato janë të vdekur. Ndi dhimbje edhe për ato që sot i kemi nëpër burgjet të Kosovës, edhe pse të tjerët nuk i njoh. Burgjet Maqedonisë. Po, burgjet Maqedonisë, në falë, edhe pse të tjerët nuk i njoh. Unë e njoh Mirsad Ndrecën, e kam pas rastin të njoh Begrisën, Demsheun, Malishevën, po, Muhammed Krasniqin dhe Sokolin, Sami Ukshinin, këto kam pas rast të njoh. Po, mirë po, të tjerët nuk i njoh, edhe pse nuk i njoh të tjerët, prap më dhem, sepse kanë qenë shokët e tonë, kanë qenë bashkëluftëtarët e tonë vitit 2001. Mirë po, ky person i cili e ka bën këtë akuzë, pa e mendu fare tregova se për të ardhmë përfundim për ta bën një akuzë të prerë, do të muaj vite, shekuj të tërë, arsenali tërë duhet inspiracioneve të shërbimeve sekrete të grumbullohen fakte dhe të vijnë në përfundim. Po këta e kuptoj, sepse kë aq me ndonë dhe aq di. Mirë po, cili ka qenë qëllimi këti të bëjnë këtë? Kë tash i ka bërë, me këtë shkrim i ka bërë tre akte shumë që njerëzore për shqiptartë në ku ato gjindin. Aktin e parë, të e ditë shumë mirë se kur ka ndodhë rasin në Maqedoni, kur terori sërboslav i Maqedonis me gjdo kusht tentoj ta djega atë zonë ku jetojnë shqiptartë. Dhe aty u vran djemë matë mirë, ku bota e civilizume, superfuqit matë noja në botë, dullën dhe kërkojshin logari transparente ndaj shërbimit, ndaj shtetit Maqedonë, ku ketë shqiptartë u orientu nga shërbimi, nga shteti Maqedonë, që të regohet realiteti, ky me këtë shkrim, e defokusoj të gjithë koncentrimin për dy ditë e fundit, të gjithë e dekoncentroj duke mu akuzuar mua, vetëm që shqiptartë më të smeren me dëvërtetën e Kumanovës, po të meren me Rizajnuzin. E para, e dyta që është më merënsi, se ky në atë shkrim ka thonë që Rizajnuzi i ka prunë me zërë në Kumanovi ka futë aty. Kjo në kupton që ato nuk kanë dash luftojnë. Ky i ka vro për së dyti, pas Grevskit i ka vro për së dyti me këta. Ky fuqimisht e ka mbrojt torturën, dhunën dhe terrorin e shtetit Maqedonë me këtë deklaratë. E ka mbrojt, fuqish kanë është e dokumentume. E ka mbrojt, se ka dal, e ka defokusu situatën e shqiptarëve. Ku gjithë faktori kërkojnë nga shteti Maqedonë të ketë transparencë. Tek lufta e 2001-shës, ti ke qenë me këta njerëz në luftën e 2001-shës Maqedoni? Unë në vitin 2001, ku ka shpërti lufta tek ne, kam qenë pjesar i ushtrisë qendrore kombëtare. Së bashku me vllahun tim Bekim Jonuzin. Në këtë luftë kam pas rast të atakoj Mirsad Ndrecën, një njeri i cili ai ka bën shumë për mua. Gjatë luftës unë kam qenë i plagosën dhe pas ka fundi në shkrimet e marrëveshjes ore, duke kaluar kufirin nga Maqedonia për të futur në Kosovë, neve na ka kap kufori amerikan dhe na ka dorëzu tek gjykata e Kosovës e atëhershme, ku ka qenë kontrol e unmikut. Dhe aty ka qenë bashkë me mu dhe shumë shok të luftës ka qenë dhe Mirsad Ndreca, komandant NATO. Një djalë i cili momentet më të vështira, momentet e gëzimit, momentet e hidhërimit, i kemi kalu së bashkë në një dhomë që lije me te dhe me shokët tjerë. Dhe me Mirsadin e kemi nda edhe kashorën e bukës aty në burg. Me Mirsadin e kemi nda gëzimin, i kemi nda të mirat edhe të këqijat, të kemi bisedu shumë çështje, ku ai tan kohën ka qenë i emocionuar, tan kohën ka qenë një njeri interesant. Po më interesojnë detajet. Kur kemi bisedu bashkë, më ka thotë që para gjykatës Mirsadi ka morë gjitha mbi vete, punën e armëve. Spjegoj pak detajet. Ne aty kemi qenë 12 ushtarë. Takuzum. Dhe kur kemi dalë 12 ushtarë para trupit gjykus, atër trup ndërkombëtar kanë qenë. Gjithë trupit gjykus kanë qenë trup ndërkombëtar. Trimnia, burëria dhe qeltërsia e pasërtia e Mirsad Ndrecaj ka bon edhe shka na ka thonë neve.
shok, mos e bani marak për këtë gjyq, se këtë gjyq këtë tonë e marë për me vete. Dhe para trupit gjikus ka kërku, ka thonë, këtë armatimi shka e zonë, në 2001 e kam fjallë, këtë armatimi shka e zonë, ashtë i ime dhe unë e akuzona, këto janë të lirë. Mirë po, fatë këtë, mirë po, trupit gjikus në dërkondar nuk e kam vërë për basë. Ai ka dashë na të liro më gjithë, dy më veç ajtë jesë në burgë. Shka ka dashë, shka përdu me thonë, përdu me thonë se Mirsadi ka qenë një djallë, që sot mu për mungon, ka qenë një djallë që ka qenë një pasër, ka qenë një qilëtër, i ka shërby atë dhejot, i ka shërby gjithë shqiptare, dhe kur jeta e tina nuk undu para jetës një qytetare shqiptare, sepse e ka njofë shumë mirë. Me Mirsadi një me njofë aqë mirë sa që nuk e di asë me vlanë të një. Mirë. Ka qenë një virtyt shembullore. Cila ka qenë, po spekulohet shumë për platformën e luftës të kumanoves, për po thonë këta njerëz, jonë hi, do me thonë, pa një platformë, jonë hi veç hajtë po shkojmë. Si pas një urive tua që i ke njoftë këta djemë, qëfar platforme kanë posë këta në Macedoni tashmë? Dhe gjë, unë tregova, Mirsad Ndresën e kam njoftë shumë mirë. Kam hongër bukë të shpia atinë, aje ka hongër bukë të shpia ime dhe të shumë shokë tonë në Kumanovë. Për mes Mirsadit kam pasë rastin të njoftë dhe Begirizën, një djallë i cili nuk kanë ndryshu nga tipare që shi ka Mirsadit, një djallë trem, azgan, një djallë burë, një djallë që nuk e ka dhimë se dhe aty vetja, një djallë që kur une nuk e kam pa njëtën time. Kam pasë rastin të njoftë edhe Malishevën, po komandant Malishevën, Muhammed Krasniqin, dhe Demshevën edhe Sokolin, ku sot ato janë në burgje, djemë që djemë ndershëm, gjem të mirë, gjem të rima azgana. Sa i përket asaj se ka dalë në përmedia shumë që kanë morë tolla, kanë morë 2 milion euro, 3 milion, 1, 5, aty unë me ndërgjegjen më të parë se ju them se kur Mirsad Ndreca, Begrizaj dhe këto shokë që janë në përgurje, nuk ka monedhë në këtë bo që mund t'i blej me para. Nuk ka ark e asni shtetit që këto ka mund t'i blej dikush me pare. Dhe këto, veçka ka mundësi që dikush i ka mashtru. Dhe këto kur e kanë nis misionin e tyre, e kanë nis me një qëllim. Qëllimi i tyre ka qenë që këto t'i dalin ballë shqiptarëve në Maqedoni, sepse shqiptarët kanë qenë të diskriminuar të shkel. Viteve të fundit shqiptarët kanë qenë të rrahur çdo ditë nëpër rrugët e Shkupit, dhe këtyre ju ka djegja, dhe qëllimi i këtyre ka qenë që këto të vinë të bashkangjiten, të bëjnë një organizim që këto të futen dhe të luftojnë për drejtat e shqiptarëve, të luftojnë për lirinë e shqiptarëve në Maqedoni. Ajo se janë të manipuluar këto nga ndonjë ik shërbim, aty jo nuk mund, aty nuk e besoj. Unë e besoj më mirë vdekjen për mua se sa e besoj, sepse këto kanë qenë djem shumë inteligjent. Mirsadi, Begriza, e këto të tjerë, mos ti përmeni që këto tre tjerë që janë në përburgje tani, këto kanë qenë djem inteligjent, kanë qenë djem me vizionet shumë pasta, shumë të larta, shumë të mira, dhe nuk besoj që këto janë nënshtru, edhe nuk besoj që këto mund të janë nënshtruar para ndonjë shërbimi, qoftë ai Maqedon, Rusoslavo, ku e dishka, sepse këto nuk kanë qenë njerëz që janë ble, se nuk blehen këto. Po, fatkeqësia më e madhe është sot që nuk i kemi. Është fatkeqësia, është mungesë shumë e madhe e shqiptarëve ku ata jetojnë, që sot kanë humbë do djem, që ato djem do t'ja kishke lakmi edhe Amerika, do t'ja kishke lakmi edhe superfuqit më të mëdha në botë, ti kanë në mesin e ushtrisë tyre për ta mbrojtur territorin e vëllëve në vet. Mirë, po sulmi që ndodhi për shembull në mësporin stacionin policor. Mirsadi e morri si për publikisht këtë apo? Ato sulmin mbas asaj që un kam shumë me analizuar dhe kam shumë me mendu me atë mendimin tem personal. Ato sulmin kur e kanë bën, ato nuk i kanë shkaktuar dëm shtetit Maqedon. Me ata ato kanë dashur me thonë që ne dojmë që vetë disohet politika shqiptare, politika e shtetit Maqedon ndaj qytetarëve shqiptarë në Maqedoni. Kjo ka qenë si një lloj mesazhi për gjithë liderët, qofshin ato shqiptarë, qofshin ato maqedon. Dhe nuk e kanë më kunë asnjë dëm. Kto e kanë bën ata dhe pas 3 ditë nga qelëtërsia shumë e madhe që e ka Mirsadi ndaj kësaj popullate shqiptare, dul haptas e mori përsipër ngjarjen e Gushincës dhe tha në Facebook që këta e kemi bën na me bitë më të mirë të vitit 2001, me eprorët më të lartë të vitit 2001.
duke ju thonë popullit shqiptar, ma që mos keni frikë, se na e kemi bërë dhe na jepim llogari për këtë çka ka ndodhur. Sepse Mirsadi dhe Bego dhe të tjerët kanë qenë njerëz që nuk janë friguar nga asnjë hap që e kanë marrë për veten e vet. Ti personalisht, a je i bindur që në mesin e krejt këtyre shërbimeve, edhe a ky janë Kosovë, edhe shërbimi informativ kombëtar i shtetit shqiptar, të paktën edhe këtu kanë qenë në mesin e përgjuesve krejt aktivitetit grupit? Ndëgjo, në Maqedoni doli një aferë shumë e madhe e përgjimeve telefonike. Po, Zaeve. Po, Zaeve që e publikoi, ku unë nuk besoj që ka mund të ikë këtyre përgjimeve telefonike ndërkohë, qoftë Rizahi, qoftë Mirsadi, qoftë Bego, qoftë edhe Ali Ameti, qoftë edhe Hashim Thaqi, që ndoshta nëse ka pas në lidhje, në kontakt direkt me Alien për punë politike të tyre, ditore, ku e gjisha. Po, edhe nëse kanë qenë këto të monitorum përmes përgjimeve telefonike, nuk do me thonë që këto kanë qenë pjesë e strukturave shtetnore të Maqedonisë. Nuk do me thonë. Ja, pyetja ime është këto, a je vetëdijshëm ti që, për shembull, në qoftë se ti diçka thu tash publikisht, pa? Edhe nesër del një përgjim telefonik edhe ti rran diçka, a je i bindur që, pavarësisht njerëzit që po bojnë filma vizatimorë, e vërteta ka me dalë në shesh? E vërteta, ka me dalë në shesh edhe do të delë në shesh. E vërteta është kjo që unë po e them, e vërteta është kjo që e kanë thonë ato djem në luftën e Kumanovës që ndodhi. Dhe gjithë shka delë, ne do të qëndrojmë pas asaj. Pse do të qëndrojmë pas asaj, se një ditë kemi me vdekë. Dhe do të qëndrojmë pas asaj me krenarin më të lartë njërzore. Mes Prishtinës, mes Tiranës, po, jo edhe në Maqedoni. Mirë, vetëm, ti dëshon që në tradhtu këta djem? A ka mujt me qenë tradhtuar? Ndoshta dhe kanë mujt me qenë tradhtuar. Ndoshta, po, pa vedijen e tyre. Se nuk e besoj një grim të kishë pas vedijen Mirsadin këtë drejtim me Shok, me Begën dhe me këtë, që kanë qenë tradhtuar. Këto, në qatë moment, ishin tërheqë. Dhe në qatë moment kishin tentu të futen aty ku është tradhtia për ta shkun tradhtien. Sepse këto nuk e kanë dashë tradhtien. Po ndoshta edhe ata e kanë kuptu, po ka qenë shumë vonë. Nuk e besoj që e kanë kuptu. Nuk e besoj. Jo, po mendoj ndoshta e kanë kuptu në momentin kur kanë hynë Kumanov. Nuk e di aty. Nuk e di aty, nuk mund të them aty që kanë mund me kuptu, sepse nuk e di aty. Nuk mund të flas diçka që nuk e di. Vetëm historia ndodhis të banë me dyshu. Do me thonë, kur thot policia që mbaroj akcioni, filloj dhe mbaroj akcioni, kuptuat që dikan e kanë poste infiltru brenda grupit. Aty në brenda grupit. Ha? Milajem, aty nuk mund të flas në drejtim sepse nuk kam informacion duhur. Mirë po, në bazë gjithë kësaj që po flitet në opinion gati 13 dit, është një dyshim shumë i madhë ndaj gjithë opinionit shqiptar, kinëse ato janë fut aty për të kry një mision të caktuar një shërbimit sekret, ato kanë morë të holla, ato e kanë bon këta dhe e kanë bon këta. Unë haptas tash po ju drejtojnë atë gjithë opinionit shqiptar, ku ato jetojnë, në botën ku ka shqiptar, po ju them se këto kur nuk e kanë kry asni mision të një shërbimit sekret që ka qenë që ka qenë në kundrështim me parimet e shtetit tonë shqiptar. Por këto, gjithçka që kanë bën në mënyrën më njerëzore, më drejt për të avancu shqiptarët në Maqedoni. Dhe nëse ajo ka ndodhur, ka mund të ndodhë pa vetë dijen e këtyre. Dhe kjo është ajo që mund ta them me mënyrën më të prem, më njerëzore timën që e kam. Ti e ke njoft Mirsadin, domethënë familjarisht? Unë Mirsadin e kam njoft familjarisht, tregova, sepse kemi qenë burg bashkë në një dhomë. Dhe të Mirsadi kur ka dalë një vetë ma volë me mund, unë se bashku me shumë shokët Kumanovës, kemi shku e kemi vizitu. Kur kemi shku e kemi vizitu, Mirsadi atë natë nuk nga ka lishu, nga ka majtë në dhomën e vetë, kemi nejtë derin më njës, duke bisedu, duke u qmallë me zveti. Mirsadi është, nuk kam shka flasë për Mirsadin dhe Begun, se atë e di këtë bota shqiptare, po mësë shumë di shka më kalon brez, njëtën time më kalon brez se Mirsadi ka një baba shumë të mrekullueshëm, një baba i cili tiparët e babës Mirsadit janë shumë të lartë, një tipar burrnie, një burr shumë i gjan. Pastaj vllau i tij ishin ndjeri i cili ka vdekur prej kancerit, Enveri. Enveri çka ka bën për neve sa kemi qëndruar në burg,
nuk e di që a mund me bon dënaj shqiptar tjetër për neve. E në vere është me ndu edhe një kafshat vogël, një gjësendit që ja ka ofru Mirsadit në burg, ma ka ofru edhe mua. Dhe me thonë, ato janë një familje shumë e madhe, një familje shumë adhëtare, ku edhe djali ty Mirsadit ka qenë pa dyshim një adhëtar dhe duhet na ta kemi Na duhet krenohemi për familjen e Mirsadit, na duhet krenohemi edhe për Mirsad Ndrecën, duhet krenohemi edhe për Begrizën, për një djali cili njëherë ka qenë Azgan. Edhe keq që sot nuk janë mesin tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve. Të nderuar teleshikues, për shkak të shumë spekulimeve dhe për shkak faktikisht të një pasaktësie të jashtëzakonshme që është bënë nëpër mediat e gjithë Ballkanit rreth gjendjes të burgosurve në Maqedoni, ne kemi ftuar në studio njërën një familjare ose motrën e Mirsad Qerimit, Afrodite, e cila ka qenë dhe ka vizitu vllajin e vet në burgun e Shkupit. Afrodite, mirësi ke ardhur. Mirësi u gjej mirë. Kur e keni vizitu vllajin? Javën e kalume, nëse nuk gaboj, ditën e mërkurë. E kom vizitu unë bashkë me mamin. Gjendjen nuk e ka shumë të mirë. Dhe me thonë, policia e Maqedonisë e kanë maltretu, e kanë rafë. Vetëm, kjo rafje, mas pori, du me të pytë, sa keni nejtë në burgë, sa kohë ju kanë leju me qëndru me vlaun? Dikon rreth 20 minutave kemi qëndru me vlaun, du me thonë, nuk ka qenë direkte, e kemi pas një kështu si gjamë në mes, po kena mujtë mirë me komuniku. A keni po shajat të vlaun që ajë rejhon? Po, dhe më thonë... Në cilat pjesë? Ka, në pjesën e syret. Oke. Dhe më thonë, në pëtyr, mandena, e kom pa se aj nuk ka mujtë mirë me lëviz, ka të regu edhe se kënej pjesën këtë të barkut, ka shumë, dhe më thonë, lëndime që nuk tjenë, ajon syri ose diçka tjetër, edhe ka të regu se, dhe më thonë, prej momenti që i kanë arrestu, Dere sa i kanë dërgu në borgë, dhe më tonë, se cili 2500 përlet, sa kanë qenë Maqedon, se cili që ka hy, ka ushtru dhëmë dhe i tëre. Dhe më tonë, ka të regu edhe kur ka shku në gjykatë, dhe më tonë, prokurorit, gjykatësit, i ka të regu vetë se policia po ushtronë dhëmë dhe i tëre, gjykatësit dhe prokurorit Maqedon i kanë që bëshë krasë edhe nuk kanë, dhe më tonë, nuk kanë tonë përgjë. Mirë, a beson që pas... krejt këti publicitetit edhe pas ndërhyrjes që ka bo avokati popullet atje, pas vizitat që i keni bo, ashtë ullë kjo dhunë, po shtruhet ma pak? Po, këta e kom dhe të konfirmume prej vetë blaut, dhe me tonë a i ka tonë për dirisa nuk ka qenë avokati popullet, mje ku ka arë nga ka vizitu, vetëm nga ka pa me sy edhe qaqë, dhe me tonë jo ma shumë, Momentin që ka ardhë avokati popullit ka kërku që mjeku prezencën e tyre me vizitu. I ka vizitu edhe prej që ati momenti sjelja e policis edhe e krejt atyre në borg është komplet ndryshe. Dhe me thonë, është një sjelja e ka tonë s'pona maltretojnë mu, po sjelën shumë mirë, po kujdesin për neve edhe qka është, dhe me thonë, ndryshe prej para se me qenë avokati popullit. Unë e kësha të cekë tu edhe... ambasada e Kosovës, dhe me tonë që jonë mundu, ama nuk përdu me vequ prej shtetit Kosovës, Milajem, përdu veq ambasadorin personalisht, zëzrin Ylber Hysa, me kështëtarën e ti Burem Qore, këta dhe si persona jonë mundu me jatë maksimumin. Po unë e pëndi se nuk e kam përkrajnë e shtetit Kosovës, dhe me tonë, absolut, ata si dhe persona po mundohen, po nuk kanë autoritet, nuk kanë ma shumë, nuk mujnë ma shumë e bu, për dhe risa shteti Kosovës nuk i përkra. Mirë, pa hynë detale, po këthejhemi pak të biseda me Vlavnburg, se kjo i interesan opinionet. Shumë ranë, shumë spekulime, shumë gjonat të pasakta, po fullen, po në po të pësë konkretisht ajo që ti ke dëgju prej gojës Vlavë tanë, se vetëm kjo është burimi sakti informacionit. Vlavë jëtë mbasaurve është dorzu?
Ai ka tregu se ai ka qenë rrëth 18 orë mes dy grupeve me një shtëpi. Ma shumë nuk kom dasht edhe me lunë se ka qenë momenti parë që unë jëmë taku me ta edhe nuk kom ujtë asë unë më mbaj, asë mami që ka qenë me mu, asë ai vetë. Detaje nuk kom hyvi që ka tregu se ka qenë një tmerë. Një tmerë i vërtet, nuk ka ditë asë me përshkru, më tonë, gjithë qka ka qenë është katrume, shpia ku ka qenë aj, kara komplet poshtë, unë po thëmë, gjithë ditë po falin dhe rona Zotit, ata vitë Zotit e ka pështu. Më tonë, aj ma 17 orëve, u dërëzu polici për me kërku, ndihim për policisë maqtonisë, edhe kam ndu se është sigurët në qëta, ama ata e kanë marë dhe e kanë maltretu shumë, më tonë, e kanë dërgu në stacion, prej Kumanovës dhe në stacion policor në Shkop, e kanë raf, e kanë maltretu. Në stacion policor, se cili që ka hy, vlau ka të regu se një polis shqiptar ka qenë aty, u mundu mi ambrojt, mi arrujt kryt ose vendet, por nuk kam ujt me bu ma shumë, edhe se cili që ka hy, ka ushtru edhe unë, me tonë. Mirë, e kam pytjen në fundë se kjo, që po tute nëjse jenë ndër emocione, sëpse qingjës mundet me kërku mirësjelje prej ujkut, a? Qingjim ju dërzu ujkut, pre gjithë shka në këtë rast, forcat Macedone e kanë tregu vetën se si unë sjelë ndaj populatës civile në ratë parë, ndaj fëmive, ndaj grave tjera, lemo ndaj këti grupi që e kanë konsideru si grup ekstremist. Kur kena bisedu bashkë, më ke thonë që të kalendu fjala e prokurorit të Kosovës rrëth deklarimit ti për grupin. Pse të kalendu? Pse më kalendu, më lajim se vlauim, në të nuk e ka asni dënim atë voglin. Vlauim është në profesion informatik edhe në krejt jetën e vetë. Prej 12 vjetë kër i ka pasë, e ka hapë një internet kafe për para dhe u marë me qata edhe krejt jetën e vetë dhe qatë pune ka bu. E prokurori shtetit Kosovës del edhe thët se cili ka pas edhe hetohet për dosje maherët për krim e qka për dijone. Unë e kësha lut... Unë e kalu me kriminale. Unë e kalu me kriminale. Unë e kësha lut prokurorin e shtetit që le del edhe le të tregon për se cili qka qyrë. Se unë jo me sigur 1.000.000% se vla jam asë një denim matë të vogër, matë tjeshtë nuk e ka se jo dosje kriminale. Unë e kërë kom pa deklaratën e ti, unë komendu apo fol një prokuror Macedon, apo fol një prokuror shqiptari Kosovës, pa pas kur gjë. Tjetra, aj ka qenë gjendje me ardë, asë 24 orë, mase që e kanë arrestu vlanë tem, me ardë policia dhe ma kontrolu më shpin, edhe kre qirat kënë gjendje mi leju aj mi bu, e pëse nuk piqet që to dëvërtetat, që aj pide ka na nuk pidin asë i familje. Une, vlau jam diri momentin tash që u arrestu, a i ka qenë 24 orë në shpe, edhe asë një herës ka pas një diqka ma të vogë për policisë ose prej diqkafi. Dëmë të unë e ka dosjen komplet të pasër. Asë ka qenë në borgë për krem asë një herë? Asë nuk e ka, asë një herë, asë një dënem ma të vogë, nuk po të temi lajem. Lirësht, le të merë për policisë, qka edhe na veqin ato e kërku, edhe le të qetë, nëse vlau jam e ka një diqka, nuk e ka komplet pasër. Mirë, kjo pytje ishte për saj përket lëndimit që javë ka shkaktu prokurori. Po, për shembul, një portal që shkrunë dhe citon mjekët e Kosovës që kanë bo obdukcionin, edhe thotë si pas burimeve të informacionit, kemi informata se mbasion dërzu, këta jën vrajën, masakru e tjera tjera, që doktore Arsim Gërgjaliv doli edhe demantoj këte. A kanë lujtë disa portale me ndjenjat e ju familjarëve? Po, shumë, Milajem, shumë kanë lujtë. Unë e kom thonë edhe maherët, edhe diri sa e kom pa unë vlanë dhemë. Me sytë e mi, unë nuk kom besu. Pse? Prej që të në portaleve, që se cili që u qu e ka një muabet me një kafet Prishtinës, ose në rrugë, ose diqka, e ka qitë në portal. E ka qitë se jonë të Burgosën, jonë nuk janë. Jonë të Vrapë, jonë nuk janë. Kanë lujtë ekstrem shumë, edhe i kisha lutë
Unë sot e shoh, e kom pa vëllon, tem, jo ma e qitë. Ka njerëz shumë i lajmë që nuk ka në arritë mi pa gjemë të tëne. Edhe nuk e di nështë a është sigur gjalli ti aty, ose qyshe ka gjendin. Unë e kom lezu, nuk e di sot, ose dje që të burgosrit po maltretohen. Edhe nuk është e vërtet. Unë po foli, unë e vetë kom qenë aty gjithë ditë në të burgu i Shkupit. Edhe kom hy, edhe kom pa, nuk është të vërtet, prej momenti që kanë ndiku, dhe më tonë, avokati popullit, ambasada, krejt, nuk po maltretohen mu. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve. Ndërsa në vazhdim do të ndisni një analizë me analistin dhe kolegun tim të njohur, Emin Azemin, i cili po ashtu banon në këtë lagjet e Kumanovës, si dhe ish deputetin e Partisë Demokratike Shqiptare. Të ndjekim rrëfimin e tyre dhe të shohim se si e shohin ata tragjedinë që ka ndodhur në lagjen e trimave në Kumanovë. Ashtë vërtet që qeveria Maqedone duke e kriju një gardh të hekurt në raport me gazetarët, ja ka kriju pushë veprimin spekulimeve, dezinformatave qëllimisht? Milem ju e dini se e vërteta, viktima e parë në këto të razira është e vërteta. Prej, ne kemi pasë prej ngjarjeve në brezin kufitar që ndodhen në Gushicë, e deri në këtë hartë kohorë, gazetarët shqiptarë kanë qenë të penguar që të marrin pjesë, të investigojnë këto ngjarje problematike dhe ne do të ndihmojmë lidheshim edhe me metodologjinë e këtij pushteti i cili po bën një inxhiniering shumë çuditshëm mediatik duke bërë një selektim negativ çuditshëm dhe nga kjo neve na lindin shumë dyshime se faktikisht ky regjim fshehet diçka. Për mua si gazetar është shumë indikative mënyra se si është zhvilluar aksioni dhe mënyra se si ata kanë dasht ta paraqesin këtë aksion si spektakël. Në fakt edhe vetë ministri e brendshme doli dhe tha se ky është një heroizëm, heroj dhe nuk përmendi asgjë tjetër, pjesën shqiptare, pa marrë parasysh grupi armatosur, viktimat, civilet. Pra flasim për një recidiv, do të thosha Miloševićian të një regjimi i cili edhe Kosovën dhe Shqiptarët në Kosovë me një anë lëfton të që Kosovën të mbaj për vete, në anë tjetër Shqiptarët dhe banorët e tyne i trajtojt të si diçka të huaj. U bon kjo gjithë të qëllimshme që edhe dëvriten njerëzit edhe në farforme dëvullosen si... Unë desha të ndëllidhëm pak me informacionin që edha presidenti shtetit, dhe më thonë Ivanovi, se tha se këta persona të ngjajshëm kanë qenë në vëzhgim disa muaj. Dhe kur Ivanovi, dhe më thonë, ka marrë informacione për shërbimeve të veta, ata, unë e di metodën se që shpunojnë këta, ata punën e parë që bëjnë liferimin e këtëri informacioneve të gazetarët e caktuar, ma dje dhe në rajon, edhe në Beligrad. Dhe qëllimi i këtyre ka qenë që të bëjnë diçka më tepër për publik, për spektakl publiku, që sa të informojnë të drejt. Me vetë faktin se kë grup paraqitet i tilë, qëfar a përmendimin tim, jo se unë e them, por askush, as një shqiptar normal, nuk mendon se ata janë terrorista, sepse kjo liri, pak liri në Maqedoninë që është falë tyne, dhe nuk mundet njës të tilë të futë në agendat e tila, por unë mendoj se në agenda kriminale është futë shteti dhe mediat e afërta me shtetin. Pra është një shtet totalisht i kriminalizum, e cilat shtenë pastaj me mendu edhe publikut, që e shtenë me mendu në njërë kriminale, gjë që është diçka e pa pranushme. A duke që kanë qenë në nivel të dur, apo s'kanë qenë në nivel dur, leadership e shqiptarë këto? Mendoj se kjo që ka ndodhë tani është pasoj e asaj që unë e thashmë. Mendoj se përgjithsia me gjithate nuk ka qenë e duhur. Unë a ditë të shtunën kom pritë që ora 10-12 isho bashkë Aliun dhe Menduhin, dikon në një paraqitje publike, dhe kom pritë që të bëhat një, të kryohat, jo shtab emergjente, po me gjithate të kryohat një
një mundësi edhe përmes një studio televizive që ata të jenë në korrent me popullatën dhe me situatën dhe me publikun. E jo të informohem përmes komunikatave çfarë dolën. Ndërkat se i përket këtyre përgjimeve, nuk duhet ne të vim viktime konspiracione, dhe më thamë të skajshem, sepse nëse nisemi nga kjo, atër duhet vërtet të bëjmë akuzas të ma tepër se sa që duhet. Politikanët dije se kanë përgjithsi, sidomos ata që janë pushtet. Dhe ata që kanë pushtet, përveç pushtetit kanë edhe informata, kanë informacione. Posedimi informacionit do në thotë që ti të ushtrosh, të demonstrosh një peshë të ndikimit në publik. Kjo nuk doli. Nuk doli. Dhe më thonë, ata kanë mundën të dinë gjithë shka, mirë po unë mendoj se edhe në krijimin në këtyre situatave ku publiku është prezent, mendoj se ka ndodhë një përjashtim i vëmendjes, një kanalizim i gabushim i vëmendjes publikut ato dy dit. Dhe pa të drejt është jenë kriju pastaj paragjykime, pa të drejt pastaj o fillu njerëzit me mendu se ai grup dikush e ka tradhtuar nga lagja, apo jo, gjë që unë mendoj nuk kam informacione, por mendoj se kjo lagje është shumë e qetë, shumë e si themi, me halle shumë, është një lagje e cila në vitet 50-ta dhe 60-ta është vendosë këto, dhe pjesa dërmuese 90% është nga Karadaku i Gjilanit. Dhe unë nuk mendoj se këta familjarë e kanë tratu diken, por situata ka dalë nga binaret, po them unë munges të një komunikimi. Por shërbimi Macedon Kras kësaj e ka bo akuzën Halo Matron, këta në fakt kanë hapë dezinformata që dikush brenda grupit i ka tratu. Ashtu. Kjo është akoma ma e ranë. Po, mirë, shërbimi, këta e kanë ashtu, mi lejmë gjithmonë. Vetëm që di ashtë pse gazetarët meron grackat e këtyre shërbimeve? Kjo është e pa falshme, mendoj unë gazetarët shqiptarë, një pjesë të madhe të gazetarëve shqiptarë në shohë se nuk kanë qenë edhe ata në nivel të përgjithsisë, nuk duat ju bëj komplimente juve, por unë mendoj se çdo gazetarë shqiptarë, këtu ka pas gazetarë nga agjensitë dhe televizionet e huja, dhe nuk kom pa një angazhim më të madh gazetarëve për hirë të vërtetës, nuk këdi të Tiranës, nuk kom pa në teren që kanë qenë, dhe sepse sa ma shumë tjeshe informuar, aqë më mirë dhe të adishë për paskenat. Dhe ne, jo se s'kemi gazetarë dhe media, por në fakt nuk të reguan aqë sa duhet të nivel përgjithsisë. Ju personalisht, si shihni një fundin e kësaj ngjarje, se kjo ngjarje do të ketë një fund, do largohet qeveria, do ketë efekte pozitive apo negative krejt kjo që ka ndodhë? Milen, para se të në kontekst të i pyetjet tu, unë e desha duat të themë dhe diçka që mos të harrojmë. Unë mendoj se këta njerës që janë arrestu në Maqedoni, duat urgentisht të krijohen kushte juridike që ata njerës të mos dënohen Maqedoni. Ata mundësisht të kalojnë në një ndonjë gjyqë të Kosovës, për arsye se edhe ato që e kështë thonë ju se jenë detyru të nënshkruin se kanë pranu fajsin, dhe si pas, është të vërtet, si pas Ligjit Macedonin, nëse ti e pranon, merë mas pak të 15 vjetë burg. Unë mendoj se Prishtina duhet jetë ma aktive në këtë aspekt, të kryon një ekip të ekspertve edhe përmes ndërmjetësuzve bashkimit e Europian, që këta njerës të mos lihen në duart e këtyre gjykatave të korruptuara dhe të kapura nga shteti, për asyse se ne e dim shumë mirë se si kanë kalu shqiptarë të. Rasti Monsër është një ilustrim eklatant, pra shumë do me thënës, pra ndaj unë mendoj se këta djemë të Kosovës në asë një mënyrë nuk duhet të rrinë në burgjet e Maqedonisë. E para e dyta, sa i përket epilogut dhe asaj që çka pritet, unë pak e thash se Gruevski është mundu të
kauzën e vetë kombëtare ta bën pranueshme për gjithë Maqedonasit, duke i homogenizuar ata, por shifet reagimet e fundit shifen se ai nuk ja ka arrit kësaj, dhe kjo është ajo që shqiptarët do duhet ta mirpresin në fakt këtë fiasko të politikës ti dhe të homogenizohen. Mund të ndodhë për shkak të naivitetit, budallallëkut, ignorancës tonë politike, që të shkojmë të Zaevi si argat dhe ju si partner? Ashtu. Unë e kam thonë, kam pasën me një shkrim dikun, se deri sot veç argat jemi kam. Se Zaevi ka një objektiv, të arëzon Gruevskin. Shqiptarët kanë dy objektiva, të arëzon regjimin e Gruevskit dhe me një farë mënyrë të ritestojnë nëse dëmën. Dhe nuk do duhe shqiptarët e përdorën vetëm për një, do më thënë, për përdorim të shkurtër që vetëm të arëzojnë Gruevskin dhe pastaj shofi me bëjmë, si me, se shqiptarëve kështu ju ndodhë me Bujanin e me ato, ta bëjmë një herë, t'i largojmë një herë gjëmant dhe pastaj shofi me bëjmë. Dhe ka ndodhë gjithmona e keqja. Prandaj shqiptarët tani kanë momentin që të organizohen dhe fatkesisht unë nuk po shof zërin opozitar, shqiptar të nivel, janë dikon, por nuk janë në nivel të duhur, ndërka që partit ekzistuese që janë këto dy partit që i kemi, edhe ato mendoj se kanë nevoj të reflektojnë dhe unë nuk isha mi akuzu ato, sepse ka hapsir ende për të reflektu. Ata kanë ende hapsir të atregojnë vetën dhe i Gruevskit. Unë mendoj se Gruevskit duhet të lihet i vetëmuar dhe nëse shqiptarët e lënd vetëmuar Gruevskin, unë mendoj se ajo do të ketë një efekt më shpejt, sepse edhe bashkia ndërkombëtare do të aktivizohet më shumë. Me ta përmbylli Gruevskin, do të thonë regjimin e Gruevskit tani për tani po e mban ky lojalitet i shqiptarëve dhe ky pasivitet i bashkisë ndërkombëtare në momentin kur BDI Ali Ahmeti heq dorë prej Gruevskit dhe aktivizohet bashkia ndërkombëtare, unë mendoj se ai s'ka ku shkon bie. Falënderit shumë, Emil Asini. Shumë falënderit. Qysh e përshkruan ti ngjarjen e fundit që ka ndodhur? Rezultati çka fitash kjo i politikës agresive të Gruevskit apo është vazhdimsi e krejt politikës maqedone në raport me shqiptarët? Po, shqyqovë, unë mund të flasë në dy pjesë, edhe pjesën politike për shkak kam qenë në politikë, edhe pjesën ushtarake. Së pari flasë për pjesën politike cila gjdo politikan ose liderin një partijë politike cili kërkon vot të popullit, aje ka përgjithsin edhe duhet tjep logari për atë pjesë në strukturat e shtetit, kur ban marveshet për koalicinim, dytyre pare ati është që të futet brenda në strukturat e shtetit, që tjetë barabar me palën tjetër dhe në gjdo struktur që ekziston e shtetit, pamvarsisht ose në shërbimet sekrete, ose në polici, ose në ushtri, ose gjithë kundit, ose në gjithësi, edhe pse gjithësia logaritet që tjetë pamvarën, po në Balkan s'mund tjetë ajo, është e pamundur me një shtetë ku i ke ndasi, po në ato pjesë ku janë ma të ndjeshme për këtë shtetë, është dashtë dherë tash politika shqiptare, ose pamvarsisht cili politikan, është dashtë të fut njerëzit e ti të besushëm në atë vend, edhe që të parandalohen gjitha skenaret cilët i ka planifiku, edhe në të kalumen në kohën e komunizmit, po ka është një vazhdimësi e të njëjtë sistem, edhe në këtë vazhdimësi ata po e realizojnë gjithar projektet e tyre edhe skenaret të cilat vazhdimisht i kemi si rastin e Brodecit, kemi si rastin e Kondovës, kemi si rastin e Harunit edhe Smilkovcit, edhe ki rastin më i freskët këtë i fundit. Me qenë se ke qenë strukturat politike, Ali Ahmeti më tha dje që neve kemi pos në tavullin edhe ashtë akoma e kësoj dite propozimi Palës Macedone për me nda Macedoninë, dhe në bazë të propozimit të tyre tha që neve mund të marrim 10% të territorit. Kemë dëgju për këtë variant që Macedonët e kanë propozuar ndarje? Kam dëgju këtë variant, këtë variant ka qenë edhe gjatë konfliktit, edhe vazhdimësi është bisedu, po një duhet të kuptojnë shqiptarët se çdo ndarje në mënyrat tila është shumë e dëmshme për shqiptarët, sepse shqiptarët posedojnë me 40% të territorit, e në çdo marrëveshje tjetër që do të bëhet, këtë sigurisht që do të jetë një përqindje shumë e vogël. Jo rastësisht është dashur këtë që thash pjesën politike shqiptarët është dashur të harojnë, me që është dashur të krijojnë ambient
politik që të jemi shumë të afërt mes njëri tjetrit. Edhe në atë mënyrën më me një politik shumë më njerëzore, unë edhe me figura, me njerëz intelektual të vërtet, me figura të pastra, jo njerëz të cilët janë hipotekë, sepse në çdo strukturë të shtetit, në çdo drejtori, në çdo ministri janë futur njerëz të cilët janë hipotekë. Edhe normalisht është se nuk mund të lëviz askush nga kjo situatë e cilën ta imponon pala Maqedone. Ju keni qenë kritik shumë i madhë i Ali Ahmetit edhe i Mendothaçit, por kryetari i shoqatës gazetarëve të Maqedonisë Naser Selmani, në vitin 2001 publikisht e ka quajtur ushtrinë çlirimtare kombëtare si terroriste. Ka punu, dhe me thonë, mediat Maqedone. Tani del dhe i ban një etiketim shumë të madhë Ali Ahmetit duke krasu me Rahman Morinën. Ashtë drejt kjo? Ja, nuk është as pak e drejt. Të flet një kryetar i shoqatës gazetarëve në këtë fjalor dhe në këtë mënyrë me dezinformata, kjo është një turpi i madh. Kjo është një nënshmim i gjithë gazetarëve, sepse në mesin e gazetarëve ka njerëz të cilët në të vërtetë janë gazetarë, ka të tillë të cilët ndoshta dhe një subjekt politik i ka futur për interesat veta, nuk po hyn atë pjesë, po këtë deklaratë, nëse është e vërtetë se kështu e kam thënë, ka thonë në RTK, ka thonë. Sipas na ndëgjuane, po nëse kështu e ka thonë, atëherë ka bën gabimin më të madh në historinë e gazetarisë, për shkak se un atë që e thave edhe ti se për Ali Ahmetin, prej luftës e Këndej, kam qenë ndoshta një ndër kritikuesit më i madh e gjithë shqiptarëve kur dikush një kohë as nuk guxonte të fliste. Un kam kritikuar në mënyrë më të vrashta ndoshta, edhe ndoshta dënë herë dhe kam tepruar. Nuk thom që se kam tepruar, por gjithherë me kritika për pjesën politike. Për këto akuzat që bëhen gjithherë, jo Araun Aliun e vrajti Alia, jo rastin e monstra e boni Alia, jo rastin e kumanohës e boni Alia, këto janë dezinformata dhe janë shturp të flitet për kësi gjana. Gjithçka mund gabimet bën politike Alia, por nuk e ka dorën e vrasit. Mund të them se gjithë qytetin që kanë rënë, çdo situata ju ka dalë ndim, ka deshti këshillon ata që s'kan dëgju, kanë përfunduar që s'kan përfunduar, edhe është turp të akuzosh pa pas argumente. Fatkeqësisht jemi në një Ballkan ku fjala shkon edhe nuk akuzohet. Po ti ishe në një shtet demokratik, për këto akuza sigurisht do të marrin dënime të rënda sepse duhet të kesh argumente, duhet të kesh fakte. Nëse pas ka fakte, në cilin shërbim po punoj ka ai për të nxjerrë ato fakte? Dhe kjo është shtron shumë dilema. Edhe fatkeqësisht këto deklarata tatin, edhe deklaratat ndërlidhen me 2001-shit e pas kanë një rrugë krejt tjetër, jo në atë rrugën që kemi dëshirë tjetër. Mirë, tani e kemi Zaevin që erdhe këtu edhe e bonin një vizit. E a duhet shqiptarët ta keni Zaev shqiptar apo do vazhdoni prap me argëtlek? Pikrisht kjo, mungesa e Zaevit shqiptar e ka detyruar që pala shqiptare del ta prit në mënyrën më miqësore shembull Zaevin, sepse shqiptarët ashtu i mungoni Zaev, realisht. Tentojnë gjithë dalin skenën politike, korruptohen ose nuk kanë aftësi ose mendojnë përmes bandave të kryejnë parti politike edhe aty dështojnë. Edhe fatkeqësisht në këtë situatë kur shqiptarët janë të pambrojtën, janë duke kërkuar një mbrojtës për ta edhe fatkeqësisht them do t'i përfiton Zaevi. Unë gjem me sa ndëgjova që edhe kanë fillu shqiptarët morën edhe librezat e LSDM-s, që është një tragedie madhe kjo. Për këtë duhet të japin llogari gjithë politikanët shqiptarë që janë marrë që mirën me politikë. Fatkeqësisht kështu po ndodh, edhe ndoshta do të ndodhë më shumë. Lidhe me këtë që po e ban Zaevi është shumë pozitive për shqiptarët, nëse shqiptarët në këtë moment din ta përfitojnë. Ndoshta është shumë kohë e shkurt për të mund për të organizuar shqiptarët ashtu siç e tha edhe zoti Emini, po s'paku duan të ndihmojnë në këtë rast të orëzojnë këtë qeveri, sepse me rrëzimin e kësaj qeveri besoj se do të hapen shumë rrugë për të organizuar pak më ndryshe andaj. Nuk guxojnë më shqiptarët të futen në avantura të koalicioneve të tilla siç i kanë bën deri tash, pa një marrëveshje gjithkombëtare, pa e bën një forum të intelektualëve për të cilët duhet ta sjellin një platformë shumë të fuqishme, edhe më mos luajnë partitë politike si cili me lloj-lloj idesh, federalizimi, konfederalizimi, Shqipëni etnike, lojna që kanë hutu popullin që me të vërtet askush nuk e di se rrugën ka e ka. Është mirë të bëhet një platformë me gjithë intelektualën, na që një forum i madh i gjerë, edhe atë projekt cili do të prodhohet nga i forum, t'i jape se cilja parti cila konkuron për të marrë votën, duhet t'i përmbahet asaj platformë. Ajo parti që si përmbahet asaj platforme duhet të shkon në histori.
Edhe veç në këtë mënyrë mund shqiptarët pastaj me bon me këtë platformë me bon koalicione të reja ose me LSDM ose me kushdo që e pranon atë platformë. Çdo veprim tjetër politik është në dëm të shqiptarëve, është në shërbim të palës ose Zahevit ose gjithë se gjithë janë njësoj. As pak kish është më mirë se ai tjetri sepse strukturat edhe veta që i kanë parti politike i kanë lënë me durt me xhak, siç është Drishevski, i cili ende sot e kësaj dite kemi nëpër burgje një gjem të cilët i ka maltretuar në mënyrën më mizore dhe i ka dënuar me burgje të përjetshme. Do thotë është e njëjta politikë. Vetëm ne duhet të bëjmë diçka ta drejtojmë popullin ton. Edhe një është shumë për ja vlen thuhet gjithherë se ne me palën Maqedonë as pak nuk kemi problem. Këtë në del dikush të më argumenton, kam kontrargument. Nuk kemi palën Maqedonë, sa ato kanë obligimet e vetë, kanë detyrat e vetë, kanë gjuhën e vetë, kulturën e vetë, kanë mundohen të bëjnë shtetin e vetë, edhe pse kanë problem. Ne kemi problem me politikën shqiptare, e cila, siç thash më herët, njëni del me një projekt tjetër, këtë tjetëri me del me një projekt tjetër, pavarësisht pse del me projekt, kur futen në marrëveshje politike, atëherë e ulin pazarin edhe shiten pa asnjë llogari, edhe për atë arsye pastaj nuk janë ngjenje për shkak të marrëveshjeve dobta, atë pastaj nuk janë ngjenje të kërkojnë llogari ose ta lipin hisën në qeveri ku morin pjesë. Në pjesën tjetër fusin them kriminal, hajduç, njerëz nëpër struktura udhëheqëse të sistemit shtetit, ku pastaj korrupsioni dhe gjithçka përfundon. Përmes çati korrupsioni pastaj po lidhen, po korruptohen, po hin hipoteka, edhe më përfundon gjithçka në muati ku na edhe e kemi dhimbjen. Në bazë të arrestimeve më hershme që kanë ndodhur për rastet e inskenueme që ndon nga qeveria maqedone, këta djem të cilët janë momentalisht në burg, a ka rrezik se do ju nënshtruan torturave? Këto veç ju kanë nënshtru torturave më mizore ki grup të cili thash u arrestu. Ashtu kam informata se kur i kanë qunë në gjyq, njerëzit i kanë pa dhe nuk kanë mund të i dalojnë se kush cili anështë. Aqë sa i kanë torturu dhe fatkesisht këtu ka qenë edhe roli politik i shqiptarëve. Që pavarësisht ndoshta a janë gabim, as janë gabim, unë nuk i në atë pjesë, sëse nuk jam në atë pjesën hetuese, nuk i kam edhe atë detyrë, që të gjykoj se a kanë pas drejt, as kanë pas drejt, atë e dinë ata cilët e kanë skenu këtë situatë, por pavarësisht këtë situatë nuk është dash të lejon që dikush të shkon edhe të knaqë shpirtin duke rraf njerëz të uniformës, duke rraf shqiptarë edhe duke u hakmarë për 2001-shin. Kjo është, realisht thëmë, në këtë situatë, në burgun e Maqedonisë, këto ditë është hakmarë në mënyrën më mizore pala Maqedone ndaj ish pjesarve të ushtrisë qëlimtare e kombëtare dhe partitë politike këtë gjën nuk është dash të lerojnë. Kjo ishte e tëra të ndëruar teleshikus, ne do rishihemi prapë në emisionen Pa Rrotulla, kemi një pauzë 3 mujore, por ritakohemi përsëri në muajin shtator në val të radio televizionit Kosovës. Deri atëre, pushim të këndshëm të gjithë juve, sidomos ju të dashur mergimtar që do vini në trojet shqiptare gjatë këtyre pushimeve. Miru takofshim në shtator. Të nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin Pa Rrotulla. Sante do të merremi me pjesën e dytë të luftës së Kumanovës. Prej datës 9 dhe 10 maj të këtij viti, ditën kur terrori i qeverisë së Gruevskit u pa në lagjen e Trimave në Kumanov, ditën kur u vranë 9 shqiptar të Kosovës dhe 1 shqiptar nga Maqedonia dhe u arrestuan 10 të tjerë, kanë filluar spekulimet mediatike nga më të ndryshmet dhe nga më të ndytat. Pothuaj se çdo i dyti njeri në përfaqet e Facebookut dhe çdo i dyti portal
për hir vetëm të klikimeve luan me numrin e të burgosërve, numrin e të vrarëve, nxjerr teori të konspiracionit se kush kënd e tradhtoi pa u bazuar në asnjë fakt, në asnjë burim të informacionit, qoftë të shërbimeve të ndryshme informative të Kosovës, të Shqipërisë, të vendeve perëndimore, të cilat e kanë përgjuar një kohë të gjatë këtë grup. Madje edhe patologu i njohur, doktori i njohur Arsim Gërxhaliu, është detyruar që përmes një prononcimi publik të bëjë thirrje portaleve që ta ndalin këtë luftë të klikimeve në kurrizin e të vrarëve, të plagosurve dhe të burgosurve që tani po torturohen në burgjet e Macedonisë. Vetëm për hir të klikimeve krijohen historitë më të ndyta, më fantazma dhe kjo pa menduar që ne direkt dhe indirekt i lëndojmë familjarët e të vrarëve dhe familjarët e të burgosërve. Viktim e krejt këtyre luftrave përmes Facebookut ka rënë edhe Riza Junuzi. Riza Junuzi ka qenë luftetar i ushtrisë qlirimtare kombëtare së bashku me vllajën e tij në vitin 2001. Ai është plagosur, madje është dënuar nga administrata e Unmikut së bashku me 12 luftetarë të tjerë, në mesin e tyre edhe komandant NATO, Mirsad Ndrecaj, për shkak të luftës në Macedoni. Nuk ka njëri me cilin ne kemi biseduar që na ka fol lafin qoftë më të vogël negativ për Riza Junuzin. Ai pas 12 ditë strehimi në një shtëpi në Kumanov, ka rritur që të arrotiset nga Macedonia. Emisioni Parrotlla e ka gjetur atë dhe ndiqni rrëfimin e tij ekskluziv për emisionin Parrotlla. Rizat, mirë se vjen në emision, kushtet jashtë zakonshme. Falinder, mirë se jo gjeta, ju falinderoj shumë që gjetët kokshtot të më intervjistoni mua dhe gjithat e mirat për ju. Pse ndodhi kjo akuzë nga një person? E njifni ju këtë njeri i cili ju akuzoj? Ndëgjë, unë pikë spari du të tasjaroj opinionin, pikërish për këtë citat që ndodhi në Facebook. Dhe du të them gjithë opinionit gjërë se njerëzimi njef në këtë botë shumë gjëra ose shumë citata që ka ndodhë dhe luftra në për tërë botën. Ka pas raste që ka pas përpasje mes grupeve të armatosura ushtarake për çfarëdo situatë të caktuame gjatë tër njerëzimit të kësaj bote. Dhe gjitha shërbimet inteligjence në botë, shërbimet më të forta inteligjence në botë dhe strukturat e gjitha shteteve janë munduar me dekada dhe shekuj për të nxjerrë në informacion, për të nxjerrë të vërtetën pa. Dhe janë bërë analiza shumë dhaja derisa ka në konstatim që është ka ndodhur kjo ose kjo. Kur tek ne një individ i caktuar del pa pas qasje, pa pas lidhje del dhe shkruan në Facebook sende që nuk ka të bëjnë me realitetin. Një njeri i cili nuk ka pas kur qasje edhe me ato djem që sot i kemi dëshmorë në kanë ra. Nuk ka pas qasje dhe kur nuk ka shtaku me ato djem edhe kur nuk i njef si doken ato djem që kanë qenë Kumanov që sot nuk janë mesin tonë. Dhe ajt del pa ku një farë hezitimi flet, mu nuk që ditem nga i njeri i cili ka bërat në Facebook. Po unë jam i brengosun shumë nga portalet, nga mediat se si ato kanë guxim ta përhapin këtë informacion një njerëzio që për mua është shumë pak e rëndësishëm a njeri. Mirë, po e ke taku ti këtë njeri ndonjëherë? Këtë njeri kam pas rastin të takoj, kjo njeri ka pas rastin të më takoj njëherë mua në Kosovë atëherë për mes disa miqve të mi atje ku rastish kemi qëndru, kemi ndejt në një lokal dhe aty ka bo një foto me mu ku nuk e përjashtoj këtë mundësi. Mirë po. Mirë, mbas komunikime, mbas prononcimit tanë publik, kënë njeri të ka kërku falje ty për atë që e ka përhap? Ndëgjë, do më thonë, pas rastit që ndodhe, unë isha në ratin nga shtetë e Maqedonë. Do më thonë, deri që atë ditë,
qatë ditë kur ka ndodhë rasi, deri ora 11 ditës e kam pas telefonin hapër. Dhe pas 11 dhe kur filloj të eskaloj situatën Kumanovë, edhe ku eskaloj situatën Kumanovë, me gjithë arsenalin policor ushtarak nga shteti Slavë Macedonjë. Po, atëherë më nuk mbet në Kumanovë kur gjatë. Dhe unë isha i detyruar të strehohem në një shtëpi të një shokotim. Dhe aty kam qëndru 12 ditë, kam qëndru pa asgjë. Vetëm e vetëm të shpëtoj këtë rezhimin slav. E këto njerëz dalin dhe publikojnë dhe kanë kërkuar në çatyre ditë mund dal paraqitem edhe të jap informacione lidhe me situatën se çka u bën. Po. Mirë, po thu dhe para se të vite pyetja 12 ditësh të qëndrimit tan se gjatë këtyre ditëve me siguri ke po mësi ke dal tash që shumë njerëz po thurin filma e vizatimor rreth ngjarjes të Kumanovës. Edhe aktër të drejtë për drejtë, ti i beson njerit i cili dha deklarat publikisht dhe tha që unë ju kam ikë policis me durë të lidhura, ti ke qenë brenda logjës trimave atë natë kur ka ndodhë në gjarja, po s'ke qenë fare aty? Unë atë natë unë atë mëngjes kur ka ndodhë rastin në Kumanovë, unë kam qenë banesën time. Kam qenë me gruan, me fëmijë dhe me baban tim. Që do thotë jashtë lagjës të rima? Kam qenë në qytet, aty ku jetoj. Po, rasti ka ndodhë në lagjën ku janë shqiptartë aty t'infiltru më tepër. Po, sa i përket kësaj, sa i përket punës tjetër që thotë ti se i beson njerëzve që shkujnë. Unë i besoj realitetit, unë i besoj drejtësis dhe unë e qëndroj besnik para Zotit se një ditë do dalim para ti dhe do t'a sjarojmë gjithë këtë ngjarje. Unë kur një jetën time nuk kam ditë të ratoj. Unë kur një jetën time nuk e kam ditë që nështë ratia. Unë kur një jetën time nuk kam ditë fshehem nga skuj. Por kam jetu ballartë duke krijuar familje, duke u mundu ta edukoj familjen sepse ashtu jam edukuar nga prindrit dhe më herët. Dhe kur në jetën time nuk jam i përkulur para asnjë force policore ushtarake të shtetit Maqedonjë. Dhe kur në jetën time, në familjen time nuk e di se ç'është një herë të mirret një rrok nga institucionet e këtij shteti, sepse kemi qenë gjithmonë diskriminuar dhe baba jam ka punuar tan jetën me pundore. Edhe kur nuk kam shpërkul, unë kam punu ta njëtën punë privat, kam një lokal aty. Vlezrit e mi kam punu në Evropë dhe kur ne nuk i kemi ditë që është paraja e shtetit Maqedonjë. Dhe përket rast po thamë, se jam krenar për çdo minutë tjetër stime që e kam jetu. Edhe kur nuk do t'ikin nga jo, do t'jem ballartë mes të Kosovës, mes Prishtinës. Personi i cili tha që ka ikë nga forcat Maqedonë në momentin kër e kanë dërgu të gvendi në gjarjes, mjaftë të reguarën. I beson të kësa historie, sepse Ali Ahmeti doli dhe tha publikisht që ne u qykëja në 2001 në këtë njeri e kemi arrestu si njeri të dyshim. Dëgjo, mu më ka dasht 11 ditë që ndroj në një shtëpi pa lëvizur fare, i mbyllur nga bota njerëzore. Edhe pas 11 ditëve përmes ca miqve, mu ka dasht në mënyrën ma të fsheft të largona nga mali, pa e pas asë një polis pas shminës time, e ku mund të largohem edhe tiki para 25 forcavës. Ambasada e Kosovës, dhe me tonë që jonë mundu, ama nuk përdu me vequ prej shtetit Kosovës, Milajem, përdu veq ambasadorin personalisht, zëzrin Ylber Hysa, me kryetarin e ti Buren Qore, këta dhe si persona jonë mundu me jatë maksimumin. Po unë e pëndi se nuk e kam përkrajnë e shtetit Kosovës, dhe me tonë, absolut. Ata si dy persona po mundohen, po nuk kanë autoritet, nuk kanë ma shumë, nuk mujnë ma shumë e bo, për dërisa shteti Kosovës nuk i përkrajnë. Mirë, pa hynë detale, po kthehemi pak të biseda me Vlavenburg, se kjo i interesan opinionit. Shumë ranë, shumë spekulime, shumë gjonat të pasakta, po fullen, Po unë po të pysë konkretisht ajo që ti ke dëgju prej gojës të vlavë tanë, se vetëm kjo është bërimi sakti informacionit. Vlavë jëtë mba sa orëve është dorëzu? Ajo ka të regu se ajo ka qenë rrëth 18 orë mes dy grupeve me një shtëpi. Ma shumë nuk kom dashtë dhe me lonë se ka qenë moment i parë që unë jëmë taku me tërë dhe nuk kom mujtë asë unë më mbaj, asë mami që ka qenë me mu, asë ajo vetë. Detaje nuk kom hyve që ka të regu se
ka qenë i tmer. Një tmer i vërtet, nuk ka dit as në përshkru, dhe më tonë, gjithë shka ka qenë e shkatrume, shpia ku ka qenë aj, ka ra komplet poshtë, unë po them, gjithë dit për falinderona Zotit, ato avit Zotit e ka pështu. Dhe më tonë, ajma 17 orve, u dërëzu në polici për me kërku, ndihmë prej policisë Maqedonisë. Edhe kam ndu se është sigurt në qatua. Ama ata e kanë marrë dhe e kanë maltretu shumë. Dhe tonë, e kanë ndërgu në pësatë, prej kumanovës dhe në stacion policor në Shkop, e kanë rafë, e kanë maltretu. Në stacion policor, se cili që ka hy, vlau ka të regu se një polis shqiptar ka qenë aty, u mundu mi ambrojt, mi arrujt kryt ose vendet, por nuk kam ujt me bu ma shumë. Edhe se cili që ka hy ka ushtru dhe unë, dhe tonë. Mirë, e kam pytjen në fundë se kjo që po të utin nëjse jenë ndër emocione, sepse qingjës mundet me kërku mirësjelje prej ujkut, a? Qingjë mi u dërzu ujkut prej gjithë shka, në këtë rast, forcat Macedone e kanë të regu vetën se si unë sjellë ndaj popullatës civile në ratë parë, ndaj fëmive, ndaj grave e tjera, lemo ndaj këti grupi që e kanë konsideru si grup ekstremist. Kur kena bisedu bashkë, më ke thonë që të kalendu fjala e prokurorit të Kosovës rreth deklarimit ti për grupin. Pse të kalendu? Pse më kalendu, minajem se vlauim, në të nuk e ka asni dënim atë voglin. Vlauim është në profesion informatik edhe në krejt jetën e vetë. Prej 12 gjithë kër i ka pasë, e ka hapë një internet kafe për para dhe u marë me që ata edhe krejt jetën e vetë dhe qatë pune ka bu. E prokurori shtetit Kosovës del edhe thët se cili ka pas edhe hetuat për dosje maherët për krim e qka për dijone. Unë e kësha lutë... Unë e kalu me kriminale. Unë e kalu me kriminale. Unë e kësha lutë prokurorin e shtetit që le del edhe le të tregon për se cili qka qyrë, se unë jo me sigurët 1000% se vla jam asë një denim matë dëvogër, matë tjeshtë nuk e ka, se jo dosje kriminale. Unë e kërë kom pa deklaratën e ti, unë e komendu apo fol një prokuror Macedon, apo fol një prokuror shqiptari Kosovës, pa pas kur gjë. Tjetra, aj ka qenë gjendje me ardë, asë 24 orë, masë që e kanë arrestu vla në temë, me ardë policia dhe ma kontrolu më shpinë, edhe kre tjerat kënë gjendje mi leju a i mi bu, e pëse nuk për qëtë qëto dëvërtetat, që a i për dhe kana nuk për dina si familje. Une, vlau jam, diri momentin tash që u arrestu, a i ka qenë 24 orë në shpe, edhe asë një herë s'ka pas një diqka ma të vogë për policisë ose për diqka afi. Dëmë të une ka dosjen komplet të pasër. Asë ka qenë në borgë për krem asë një herë? Asë nuk e ka, asë një herë, asë një dëne ma të vogë, nuk për të temi lajem. Lirësht, le të merë për policisë, qka edhe na vetë jenë ato e kërku, edhe le të qetë nëse vlau jam e ka një diqka. Nuk e ka, e ka komplet pasër. Mirë, kjo pytje ishte për saj përket lëndimit që javë ka shkaktu prokurori. Po, për shembul, një portal që shkrunë dhe citonë mjekët e Kosovës që kanë bo obdukcionin, edhe thotë si pas burimeve të informacionit kemi informata se mbasion dërzu, këta e në vrajën, masakru e tjera tjera, që doktore Arsim Gërgjaliv doli edhe demantoj këte. A kanë lujtë disa portale me ndjenjat e ju familjarëve? Po, shumë, Milajem. Shumë kanë lujtë. Unë e kom thonë edhe maherët, edhe diri sa e kom pa, unë e vlanë zemë. Me sytë e mi, unë nuk kom besu. Pse? Prej që të në portaleve, që se cili që u qu e ka një muabet me një kafet Prishtinës, ose në rrugë, ose diqka, e ka qitë në portal. E ka qitë se jonë të burgosën, jonë nuk janë. Jonë të vramë, jonë nuk janë. Kanë lujtë ekstrem shumë edhe i kisha lutë. I kisha lutë. Unë e sëllë e shë, e kom pa vlonë, temë, jo ma e qitë. Ka njëzë shumë i lajmë që nuk ka në arritë me pa gjemë të tëne. Edhe nuk e di nështë a është sigur gjalli ti aty ose qështë e ka gjendjen. Unë e kom lezu, nuk e di sot ose dje që të burgosrit po maltretohen edhe nuk është e vërtet. Unë për foli, unë e vetë kom qenë aty gjithë dit në të burgu i Shkupit
edhe kom hy, edhe kom pa. Nuk është vërtet, prej momenti që ka ndiku, dhe më tonë, avokati popullit, ambasada, krejt, nuk po maltretohen mu. Faleminderit dhe juve. Ndërsa në vazhdim do të ndisni një analizë me analistin dhe kolegun tim të njohur Emin Azemin, i cili po ashtu banon në këtë lagje të Kumanovës, si dhe ish deputetin e Partisë Demokratike Shqiptare. Të ndjekim rrëfimin e tyre dhe të shohim se si e shohin ata tragedin që ka ndodhur në lagjen e trimave në Kumanovë. Ashtë vërtet që qeveria Macedone duke e kriju një gardë të hekur në raport me gazetarët, ja ka kriju pushve primin spekulimeve dezinformatav qëllimisht? Milem ju e dini se e vërteta, viktima e parë në këto trazira ashtë e vërteta. Prej, ne kemi pas e prej në gjarjeve në brezin kufitar që ndodhe në Gushic, e deri në këtë hatë kohor, gazetarët shqiptarë kanë qenë të penguarë që të marrin pjesë, të investigojnë këto ngjarje problematike dhe ne do të ndërlidheshim edhe me metodologjinë e këtij pushteti i cili po bën një inxhiniering shumë çuditshëm mediatik, duke bërë një selektim negativ çuditshëm dhe nga kjo neve na lindin shumë dyshime se faktikisht ky regjim fsheh diçka. Për mua si gazetar është shumë indikative mënyra se si është zhvilluar aksioni dhe mënyra se si ata kanë dashur ta paraqesin këtë aksion si spektakël. Në fakt edhe vetë ministria e brendshme doli dhe tha se ky është një heroizëm, heroj dhe nuk përmendi asgjë tjetër. Pjesën shqiptare pa marrë parasysh grupi armatosur, viktimat, civilet. Pra flasim për një recidiv, do të thosha Miloševićian të një regjimi i cili edhe Kosovën dhe Shqiptarët Kosovën me një anë luftonte që Kosovën të mbaj për vete, në anën tjetër Shqiptarët dhe banorët e tyne i trajtojt të si diçka të huaj. U bon kjo gjithë të qëllimshme që edhe dëvriten njerëzit edhe një farëforme dëvullosen si... Unë desha të ndëllidhëm pak me informacionin që edha presidenti shtetit, dhe më thonë Ivanovi, se tha se këta persona të ngjashëm kanë qenë në vëzhgim disa muaj. Dhe kur Ivanovi, dhe më thonë, ka marrë informacione për shërbimeve të veta, ata, unë e di metodën se që shpunojnë këta, ata punën e parë që bëjnë liferimin e këtëri informacioneve të gazetarët e caktuar, ma tje edhe në rajon, edhe në Beligrad. Dhe qëllimi i këtyre ka qenë që të bëjnë diçka më tepër për publik, për spektakl publiku, si sa të informojnë të drejt. Me vetë faktin se kë grup paraqitet i tillë, çfarë a... Të tërët forësave njësi speciale me durlidhura nuk mund të arsyetoj. Mirë po prap, ajo mbetën ndërgjegjen e atyre shka ato e mendojnë. Dhe gjithë shka flasë. Flas me ndërgjegjen time shumë pastër, sepse e njoh veten, e njoh familjen time, e njoh realitetin tim. Mirë po realiteti është kjo. Po kthehem prap tek personi i cili ka shkruar në Facebook dhe më ka shpallur tradhtar. Unë dua pikëspari familjarëve të dëvranëve aty, pikërisht shokëve tonë, të luftës 2001-shës, të shprej ngushëllimet më të sinqerta, të përzemërta nga ana ime, sepse sot ato djemë neve po na mungojnë, sepse ne kemi qenë pjesë aty në djemëve, ato djemët kanë qenë pjesë e jonja. Ne i kemi ndajt hallët dhe dertet në luftën e 2001-shës, me ato djemë ne kemi hangër bukë, jo vetë mund, me ato djemë ka hangër bukë gjithë rrëthina e Kumanovës dhe më gjërë. Me ato djemë ne i kemi nda ka fshatën e bukës në momentet më të kritike të luftës 2001-shës. Dhe unë personesh në dhimbje që sot ato janë të vdekur. Në dhimbje edhe për ato që sot i kemi në për burgjet Kosovës, edhe pse të tjerët nuk i njo. Burgjet Macedonisë. Po, burgjet Macedonisë në falë, edhe pse të tjerët nuk i njo. Unë e njo Mirsad Ndrecën, e kam pas rastin të njo Begrisën, Demsheun, Malishevën, po,
Muhammed Krasniqin dhe Sokolin, Sami Ukshinin. Këto kam pas rast t'i njoh. Po mirë po, të tjerët nuk, edhe pse nuk i njoh të tjerët. Prap më dhem sepse kanë qenë shokët e tonë, kanë qenë bashkëluftëtarët e tonë në vitin 2001. Mirë po, ky person i cili e ka bën këtë akuzë, pa e mendu fare tregova se për të ardhur në përfundim për ta bënë një akuzë të prerë, duhet muaj vite, shekuj të tërë. Arsenali tërë duhet inspiracioneve të shërbimeve sekrete të grumbullohen fakte dhe të vijnë në përfundim. Po këta e kuptoj, sepse aq mendon dhe aq di. Mirë po, cili ka qenë qëllimi këti të bëjnë këtë? Kë tash me këtë shkrim i ka bërë tre akte shumë që njerëzore për shqiptarët në ku ato gjinden. Aktin e parë, të e ditë shumë mirë se kur ka ndodhë rasin në Macedoni, kur terori sërboslav i Macedonis me gjdo kusht tentoj ta djega atë zonë ku jetonë shqiptarë. Dhe aty u vranë djemë matë mirë, ku bota e civilizume, superfuqit matë noja në botë dullën dhe kërkojshin logari transparente ndaj shërbimit ndaj shtetit Macedonë. Ku këtë shqiptarë të orientu nga shërbimi nga shteti Macedon, që të tregohet realiteti, ky me këtë shkrim, e defokusoj të gjithë koncentrimin për dy ditë e fundit, të gjithë e dekoncentroj duke më akuzuar mua, vetëm e vetëm që shqiptarët më të smeren me të vërtetën e kumanohet, po të meren me Rizajnuzin. E para, e dyta që është më merënsi, se ky në atë shkrim ka thonë që Rizajnuzi i ka prunë me zërë në kumanovi ka futë aty. Kjo nën kupton që ato nuk kanë dashë luftojnë. Ky i ka vrojë për së dyti pas Grevskit, i ka vrojë për së dyti me këta. Ky fuqimisht e ka mbrojt torturën, dhunën dhe terrorin e shtetit Macedon me këtë deklaratë. E ka mbrojt, fuqishka është e dokumentume. E ka mbrojt, se ka dalë, e ka defokusu situatën e shqiptarëve. Ku gjithë faktori kërkojnë nga shtetë e Macedonë të ketë transparencë. Tek lufta e 2001-shës, ti ke qenë me këta njerëz në luftën e 2001-shës Macedoni? Unë në vitin 2001, ku ka shpërtoj lufta tek ne, kam qenë pjesëtar i ushtrisë qendrore kombëtare. Së bashku me vllahun tim Bekim Jonuzin. Në këtë luftë kam pas rast të atakoj Mirsad Ndrecën, një njeri i cili ai ka bën shumë për mua. Gjatë luftës unë kam qenë i plagosën dhe pas ka fundi në shkrimet të marrëveshjesore, duke kaluar kufirin nga Maqedonia për të futur në Kosovë, neve na ka kap kufori amerikan dhe na ka dorëzu tek gjykata e Kosovës e atëhershme, ku ka qenë kontrol e unmikut. Dhe aty ka qenë bashkë me mu dhe shumë shok të luftës ka qenë dhe Mirsad Ndreca, komandant NATO. Një djalë i cili momentet më të vështira, momentet e gëzimit, momentet e hidhërimit, i kemi kalu së bashkë në një dhomë që lije me te dhe me shokët tjerë. Dhe me Mirsadin e kemi nda edhe kashorën e bukës aty në burg. Me Mirsadin e kemi nda gëzimin, i kemi nda të mirat dhe të këqijat, kemi bisedu shumë çështje, ku ai tan kohën ka qenë i emocionuar, tan kohën ka qenë një njeri interesant. Po më interesojnë detajet. Kur kemi bisedu bashkë, më ka thotë që para gjykatës Mirsadi ka marrë gjitha mbi vete, punën e armëve. Spjegoj pak detajet. Ne aty kemi qenë 12 ushtarë. Takuzum. Dhe kur kemi dalë 12 ushtarë para trupit gjykuës, atër trup ndërkombëtar kanë qenë. Gjithë trupit gjykuës kanë qenë trup ndërkombëtar. Trimnia, burrëria dhe qeltërsia e pastërtia e Mirsad Ndrecaj ka bën edhe shka na ka thonë neve. Shok, mos u bani marak për këtë gjyq, se këtë gjyq këtë unë e marë për me vete. Dhe para trupit gjykuës ka kërku, ka thonë, këtë armatimi shka o zonë, në 2001 e kam fjallë, këtë armatimi shka është zonë, ashtë i ime dhe unë e akuzona, këtë janë të lirë. Mirë po, trupit gjykuës, ndërkondonë, nuk e kam vërë për basë. A i ka dashë na të liro më gjithë, dy më veç a i tjesën në burkë. Shka ka dashë, shka përdu me thonë, përdu me thonë se Mirsadi ka qenë një djallë që sot mu për mungon, ka qenë një djallë që ka qenë i pasër, ka qenë i qiltër, i ka shërby atë dhejot, i ka shërby gjdo shqiptare, dhe kur jeta e atina nuk undu para jetës një qytetare shqiptare, sepse e ka njofë shumë mirë. Me Mirsadin jemi njofë aqë mirë sa që nuk e di asë me vlanë të njëja. Mirë. Ka qenë një virtyt shëmbullorë. Cila ka qenë, po spekulohet shumë për platformen e luftës të kumanovës, për, po thonë këta njerëz, Jonhi,
do më thonë pa një platformë, jo një veç hajtë po shkojmë, si pas një orive tua që i kënë njoftë këta djem, qëfar platforme kanë posë këta në Macedoni tash? Dhe gjë, unë tregova, Mirsad Ndresën e kanë njoftë, e kam njoftë shumë mirë, kam hongër buk të shpia atinë, a i kam hongër buk të shpia ime dhe të shumë shokë tonë në Kumanovë. Për mes Mirsadit kam pas rastin të njëfë dhe Begirizën, një djallë i cili nuk kanë ndryshu nga tipare që shi ka Mirsadit, një djallë trem, azgan, një djallë bur, një djallë që nuk jo ka dhimë se dhe aty vetja, një djallë që kur une nuk e kam pa njëtën time, kam pas rastin të njëfë edhe Malishevën, po komandant Malishevën, Muhammed Krasniqin, dhe Demsheun edhe Sokolin, ku sot ato janë në burgje, djemë që djemë në dershëm, gjem të mirë, gjem të rima azgana. Sa i përket asaj se ka dalë në për media shumë që kanë morë tolla, kanë morë 2 milion euro, 3 milion, 1, 5, aty, unë me ndërgjegjen më të parë, ju them se kur Mirsad Ndreca, Begrizaj dhe këto shokë që janë në përgjurje, nuk ka monedhë në këtë botë që mund t'i blej me para. Nuk ka ark e asni shtetit që këto ka mund t'i blej dikush me pare. Dhe këto dhe që ka mundësi që dikush i ka mashtru dhe këto kur e kanë nis misionin e tyre e kanë nis me një qëllim. Qëllimi i tyre ka qenë që këto t'i dalin ball shqiptarëve në Maqedoni, sepse shqiptarët kanë qenë të diskriminuar, të shkel viteve të fundit, shqiptarët kanë qenë të rrahur çdo ditë nëpër rrugët e Shkupit dhe këtyre ju ka djegja dhe qëllimi i këtyre ka qenë që këto të vinë të bashkangjiten, të bëjnë një organizim që këto të futen dhe të luftojnë për drejtat e shqiptarëve, të luftojnë për lirinë e shqiptarëve në Maqedoni. Ajo se janë të manipuluar këto nga ndonjë ik shërbim, aty nuk mund, jo nuk mund, pa aty nuk e besoj. Unë e besoj më mirë vdekjen për mua se sa e besoj, sepse këto kanë qenë djem shumë inteligjent. Mirsadi, Begriza, e këto të tjerë mos ti përmendni që këto tre tjerë që janë nëpër burgje tani. Këto kanë qenë djem inteligjent, kanë qenë djem me vizionet shumë pasta, shumë të larta, shumë të mira dhe nuk besoj që këto janë nënshtru edhe nuk besoj që këto mund të janë nënshtruar para ndonjë shërbimi, qoftë i Maqedonë, Rusoslavo, ku e dishka, sepse këto nuk kanë qenë njerëz që janë ble, se nuk blehen këto. Po, fatkeqësia më e madhe është se sot kë nuk i kemi. Është fatkeqësia, është mungesë shumë e madhe e shqiptarëve ku ato jetojnë që sot kanë humbë do djem, që ato djem do t'ja kishke lakmi edhe Amerika, do t'ja kishke lakmi edhe superfuqit më të mëdha në botë, t'i kanë në mesin e ushtrisë tyre për ta mbrojtë territorin e vlejën e vetë. Mirë, po sulmi që ndodhi për shembull në mësporin stacionin policor, Mirsadi e morri si për publikisht këtë, apo? Ato sulmin, mbas asaj që unë kam mujt me analizu edhe kam mujt me mendu me atë mendimin tem personal. Për mendimin tem, jo se unë e them, por askush, asni shqiptar normal, nuk mendon se ata janë terrorista, sepse kjo liri, pak liri në Maqedoninë që është falë tyne, dhe nuk mundet njës të tilë të futë në agendat e tila, por unë mendoj se në agenda kriminale është futë shteti dhe mediat e afërta me shtetin. Pra, është një shtet totalisht i kriminalizum, e cilat shtojnë pastaj me mendu edhe publikut, që është me mendu në mënyrë kriminale, gjë që është diçka e pa pranueshme. A duket që kanë qenë në nivel të dur, apo s'kanë qenë në nivel dur, leadership e shqiptarë? Mendoj se kjo që ka ndodhë tani është pasojë asaj që unë e thashmë. Mendoj se përgjithësia me gjithate nuk ka qenë e duhur. Unë a dit të shtunën kom pritë që ora 10-12 isho bashkë Aliun dhe Menduhin, dikon me një paraqitje publike, dhe kom pritë që të bëhat një, të krijohet, jo shtab emergjente, po me gjithate të krijohet një mundësi, edhe përmes një studio televizive që ata të jenë në korrent me popullatën dhe me situatën dhe me publikun. E jo të informohemi përmes komunikatave çfar dolën. Ndërkat se i përket këtyre përgjimeve, nuk duhet ne të vim viktime konspiracione, dhe më thonë të skajshëm, sepse nëse nisemi nga kjo, atër duhet vërtet të bëjmë akuzas të ma tepër se sa që duhet.
politikanët dije se kanë përgjegjësi, sidomos ata që janë pushtet. Dhe ata që kanë pushtet, përveç pushtetit kanë edhe informata, kanë informacione. Posedimi informacionit do të thotë që ti të ushtrosh, të demonstrosh një peshë të ndikimit në publik. Kjo nuk doli. Nuk doli, do të thonë ata kanë mundën të dinë gjithçka, mirë po unë mendoj se edhe në krijimin e këtyre situatave ku publiku është prezent, mendoj se ka ndodhur një përjashtim i vëmendjes, një kanalizim i gabueshëm i vëmendjes publikut ato dy ditë. Dhe pa të drejtë është janë krijuar pastaj paragjykime, pa të drejtë pastaj fillu njerëzit me mendu se ai grup dikush e ka tradhtuar nga lagja apo jo, gjë që un mendoj nuk kam informacione, por mendoj se kjo lagje është shumë e qetë, shumë e si themi me halle shumë. Është një lagje e cila në vitet 50-ta dhe 60-ta është vendosur këtu dhe pjesa dërmuese 90% është nga Karadaku i Gjilanit. Dhe un nuk mendoj se këta familjar e kanë tratuar diken, por situata ka dalë nga binaret, po them unë mungesë të një komunikimi. Po shërbimi Macedon krahas kësaj e ka bën akuzën hala matron, këta në fakt kanë hapë dezinformata që dikush brenda grupit i ka tratuar. Ashtu. Kjo është akoma më e rëndë. Kjo po mirë, shërbimi këta e kanë ashtu, mi lejmë gjithmonë. Vetëm çudia është pse gazetarët merron grockat e këtyre shërbimeve. Kjo është e pafalshme, mendoj unë gazetarët shqiptar, një pjesë të madhe të gazetarëve shqiptarë ne shoh se nuk kanë qenë edhe ata në nivel të përgjegjësisë. Nuk dua t'ju bëj komplimente juve, por unë mendoj se çdo gazetar shqiptar këtu ka pas gazetar nga agjencitë dhe televizionet e huaja. Dhe nuk kom pa një angazhim më të madh gazetarëve për hir të vërtetës, nuk e di të Tiranës, nuk kom pa në teren që kanë qenë, dhe që sepse sa më shumë të jesh i informuar, aq më mirë do ta dish për pas skenat. Dhe ne jo se kemi gazetarë dhe media, por në fakt nuk treguan aq sa duhet nivel përgjegjësisë. Ju personalisht si shihni fundin e kësaj ngjarje, se kjo ngjarje do të ketë një fund, do largohet qeveria, do ketë efekte pozitive apo negative krejt kjo që ka ndodhë? Milen, para se të në kontekst të i pyetje të tu, ju në desha duat të themë në diçka që mos të harrojmë. Unë mendoj se këta njerës janë arrestu në Maqedoni, duat urgentisht të krijohen kushte juridike që ata njerës të mos dënohën Maqedoni, ata mundësisht të kalojnë në një ndonjë gjyqë të Kosovës, për arsye se edhe ato që e kishtë të thonë ju se jenë detyru të nënshkruinë se kanë pranu fajsin, dhe si pas, është të vërtet, si pas... Ligjët Maqedonin. Po, Ligjët Maqedonin, nëse ti e pranon, merë mas pak të 15 vjetë burg. Unë mendoj se Prishtina duhet jetë ma aktive në këtë aspekt, të kryon një ekip të ekspertve për mes... edhe për mes ndërmjetësuzve bashkimit evropian, që këta njerës të mos lihen në duart e këtyre gjykatave të korruptuara dhe të kapura nga shteti, për arsye se ne e dim shumë mirë se si kanë kalu shqiptarë këtu. Rasti Mosër është një ilustrim eklatant, pra shumë domethënës, prandaj unë mendoj se këta djemë të Kosovës në asnjë mënyrë nuk duhet të rrinë në burgjet e Maqedonisë. E para e dyta, sa i përket epilogut dhe asaj që çka pritet, unë pak e thash se Gruevski është mundu të kauzën e vetë kombëtare ta bën pranueshme për gjithë Maqedonasit, duke i homogenizuar ata, por shifet, reagimet e fundit shifen se ai nuk ja ka arritë kësaj, dhe kjo është ajo që shqiptarët dhe duhet ta mirëpresin në fakt këtë fiasko të politikës ti dhe të homogenizohen. Mund të ndodhë përshka këtë naivititit, budalalekut, ignorancës tonë politike, që të shkojmë të Zaevi si argat dhe ju si partner? Ashtu.
Unë kam thënë, kam pasën me një shkrim dikun, se... Se deri sot veçargat jemi kam. Se Zaevi ka një objektiv, të arëzon Gruevskin. Shqiptarët kanë dy objektiva, të arëzon regjimin e Gruevskit dhe me një farë mënyrë të ritestojnë nëse dëmën. Dhe nuk do duhej Shqiptarët e përdorën vetëm për një, domethënë për përdorim shkurtër që vetëm të arëzojnë Gruevskin dhe pastaj shohim e bëjmë, si me, se Shqiptarëve kështu ju ndodhë me Bujanin e me ato... Ta bëjmë njëherë, t'i largojmë njëherë gjërmantë edhe pas ta i shofim e bëjmë. Dhe ka ndodhë gjithmonë e keqja. Pra ndaj Shqiptarët tani kanë momentin që të organizohen dhe fatkesisht unë nuk po shof zërin opozitar, Shqiptar të nivel. Janë dikon, por nuk janë në nivel të duhur. Ndërkash partit ekzistuese që janë këto dy partit që i kemi, edhe ato mendoj se kanë nevoj të reflektojnë dhe unë nuk isha mi akuzu ato, sepse ka hapsir ende për të reflektu. Ata kanë ende hapsir të tregojnë vetën dhe i Gruevskit. Unë mendoj se Gruevskit duhet të lihet i vetmuar, dhe nëse shqiptarët e lënd vetmuar Gruevskit, unë mendoj se aje do të ketë një efekt ma shpejt, sepse edhe bashkia ndërkombëtare do të aktivizohet ma shumë. Me ta përmbyllë Gruevskin, do më thonë, regjimin e Gruevskit tani për tani po e mban ky lojalitet i shqiptarëve dhe ky pasivitet i bashkisë ndërkombëtare. Në momentin kur BDI Ali Ahmeti heq dorë prej Gruevskit dhe aktivizohet bashkia ndërkombëtare, unë mendoj se ai s'ka ku shkon bie. Faleminderit shumë Emil Hasini. Shumë faleminderit. Qysh e përshkruan ti ngjarjen e fundit që ka ndodhur? Rezultati çka fitasht kjo i politikës agresive të Gruevskit apo është vazhdimsi e krejt politikës Maqedone në raport me shqiptarët? Po shqiptarë, un mund të flas në dy pjesë, edhe pjesën politike për shkak kam qenë në politikë edhe atë pjesën ushtarake. Sipari flas për pjesën politike e cila çdo politikan ose lideri i një partie politike i cili kërkon votë të popullit, aje ka përgjithsinë edhe duhet të jetë llogari për atë pjesë në strukturat e shtetit kur bën marrëveshjet për koalicionin. Detyra e parë atij është që të futet brenda në strukturat e shtetit, që të jetë barabar me palën tjetër dhe në çdo strukturë që ekziston në shtetit, pavarësisht ose në shërbimet sekrete, ose në polici, ose në ushtri, ose gjithkundit, ose në gjithësi, edhe pse gjithësia llogaritet që të jetë pavarur, por në Ballkan s'mund të jetë ajo, është e pamundur me një shtet ku ke ndasi. Por në ato pjesë ku janë ma të ndjeshme për këtë shtetë, është dashtë dherë tash politika shqiptare, ose përmërsisht cili politikan, është dashtë të fut njerëzit e ti të besushëm në atë vend, edhe që të parandalohen gjitha skenarët cilët i ka planit. Sulmi kur e kanë bo, ato nuk i kanë shkaktu dam shtetet Maqedonë. Me ata ato kanë dashtë me thonë që ne dojmë që vetë disohët politika e shtetet Maqedonë ndaj qytetarëve shqiptarë në Maqedoni. Kjo ka qenë si një lloj mesazhi për gjithë liderët, qofshin ato shqiptarë, qofshin ato maqedonë. Dhe nuk e kanë marrë asnjë dëm. Kto e kanë bën ata dhe pas 3 dite nga qelëtërsia shumë e madhe që e ka Mirsadi ndaj kësaj popullate shqiptare, dul haptas e mori përsipër ngjarjen e Gushincës dhe tha në Facebook që këta e kemi bën na me bit më të mirë të vitit 2001, me eprorët më të lartë të vitit 2001. Duke ju thonë popullit shqiptar ma që mos keni frikë se na e kemi bërë dhe na e kemi llogari për këtë çka ka ndodhur. Sepse Mirsadi dhe Bego dhe të tjerët kanë qenë njerëz që nuk janë friguar nga asnjë hap që e kanë marrë për veten e vet. Ti personalisht, a je i bindur që në mesin e krejt këtyre shërbimeve, edhe AKY janë në Kosovë, edhe shërbimi informativ kombëtar i shtetit shqiptar, të paktën edhe këtu kanë qenë mesin e përgjuesve krejt aktivitetit grupit? Dëgjoj, në Maqedoni dol një afer shumë e madhe e përgjimeve telefonike. Zaeve që e publikoj, ku unë nuk besoj që ka mund të ikë këtyre përgjimeve telefonike ndërkohë, qoftë Rizahi, qoftë Mirsadi, qoftë Begu, qoftë edhe Ali Ahmeti. Qoftë edhe Hashim tha që ndoshta nëse ka pas në lidhje në kontakt direkt me Alien për punë politike të tyre, ditore, ku e di shka. Po edhe nëse kanë qenë këto të monitorum,
përmes përgjimeve telefonike, nuk do me thonë që këto kanë qenë pjesë e strukturave shtetënore të Maqedonisë. Nuk do me thonë. Ja, pyetja ime është këto, a je i vetëdijshëm ti që për shembull, nëse ti diçka thu tash publikisht, pa? Edhe nesër del në përgjim telefonik edhe ti rran diçka. A je i bindur që pavarësisht njerëzit që po bojnë filma vizatë morë. E vërteta ka me dalin shesh? E vërteta ka me dalin shesh edhe do të del shesh. E vërteta është kjo që unë po e them, e vërteta është kjo që e kanë thonë ato djem në luftën e Kumanovës që ndodhi. Dhe gjithë shka del, ne do të qëndrojmë pas asaj. Pse do të qëndrojmë pas asaj? Se një ditë kemi me vdekë. Dhe do të qëndrojmë pas asaj me krenarinë më të lartë njerëzore, mes Prishtinës, mes Tiranës, po jo edhe në Maqedoni. Mirë, vetëm ti dyshon që janë tradhtuar këta djem? A ka shumë me që janë tradhtuar? Ndoshta edhe kanë shumë me që janë tradhtuar. Ndoshta, po pa vetdijen e tyre, se nuk e besoj një grim të kish pas vetdije mirësadin këtë drejtë me shok, me begën dhe me këtë që kanë qenë tradhtuar. Këto në çatë moment ishin tërheq. Dhe në çat moment kishin tentu të futen aty ku është tradhtia për ta shkuën tradhtien, sepse këto nuk e kanë dashur tradhtien. Po ndoshta edhe ata kanë kuptuar, po ka qenë shumë vonë. Nuk e besoj që e kanë kuptuar. Nuk e besoj. Jo, po mendoj ndoshta e kanë kuptuar në momentin kur kanë hyrë Kumanov. Nuk e di aty, nuk mund të them aty që kanë mund me kuptu, sepse nuk e di aty, nuk mund të flas diçka që nuk e di. Vetëm historia ndodhis të ban me dyshu, domethënë kur thot policia që mbaroi aksionin, filloi dhe mbaroi aksionin, kuptohet që dikan e kanë poste infiltru brenda grupit. Aty brenda grupit. Ha? Milajm, aty nuk mund të flas në drejtim sepse nuk kam informacion duhur. Mirë po, në bazë gjithë kësaj që po flitet në opinion gati 13 ditë, është një dyshim shumë i madhë ndaj gjithë opinionit shqiptarë, kinëse ato janë fut aty për të kry një mision të saktun të një shërbimit sekret, ato kanë morë të hola, ato e kanë bon këta dhe e kanë bon këta. Unë haptas tash po ju drejtojnë atë gjithë opinionit shqiptarë, ku ato jetojnë, në botën ku ka shqiptarë, po ju them, se këto kur nuk e kanë kry asnjë mision të një shërbimit sekret që ka qenë që ka qenë në kundërshtim me parimet e shtetit tonë shqiptar. Por këto gjithçka që kanë bën në mënyrën më njerëzore, më drejt për të avancu shqiptarët në Maqedoni. Dhe nëse ajo ka ndodhur, ka mund të ndodhë pa vetë dijen e këtyre. Dhe kjo është ajo që mund ta them me mënyrën më të prem, më njerëzore timën që e kam. Ti e ke njoft Mirsadin dhe më thonë familjarisht? Unë Mirsadin e kam njoft familjarisht, tregova, sepse kemi qenë burg bashkë në një dhomë. Dhe të Mirsadi kur ka dalë një vetë ma volë me mu, unë se bashku me shumë shokë të Kumanovës, kemi shku e kemi vizitu. Kur kemi shku e kemi vizitu, Mirsadi atë natë nuk nga ka lishu, nga ka majtë në dhomën e vetë, kemi nejtë derin më njësë, duke bisedu, duke u qmallë me zveti. Mirsadi është, nuk kam shka flasë për Mirsadin dhe Begun. Se atë e di këtë bota shqiptare, po më shumë dishka më kalon brez, një jetën time më kalon brez se Mirsadi ka një baba shumë të mrekullueshëm, një baba i cili tiparët e babës Mirsadit janë shumë të lalta, një tipar burnie, një burë shumë i gjanë. Pastaj, vllau i tij ishin djeri cili ka vdek prej kancerit, Enveri që ka bon për neve sa kemi qëndru në burg, nuk e di që a mund me bon dënaj shqiptar tjetër për neve. Enveri është mëndu edhe një kafshat vogël, një gjësendit që ja ka ofru Mirsadit në burg, ma ka ofru edhe mua. Dhe më thonë, ato janë një familje shumë e madhe, një familje shumë adhëtare, ku edhe djali i ty Mirsadit ka qenë pa dyshim një adhëtar, dhe duhet na ta kemi, na duhet krenohemi për familjen e Mirsadit, na duhet krenohemi edhe për Mirsad Ndrecën, duhet krenohemi edhe për Begrizën, për një djali cili njëherë ka qenë Azgan, edhe keq që sot nuk janë mesin tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve. Të nderuar teleshikues, për shkak të shumë spekulimeve dhe për shkak faktikisht të një
pasaktësie të jashtëzakonshme që është bënë nëpër mediat e gjithë Ballkanit rreth gjendjes së të burgosurve në Maqedoni, ne kemi ftuar në studio njërën një familjare ose motrën e Mirsad Qerimit, Afroditën, e cila ka qenë dhe ka vizitu vllajin e vet në burgun e Shkupit. Afrodit, mirë se ke ardhur. Mirë se u gjejmë lajë. Kur e keni vizitu vllajin? Javën e kalume, nëse nuk gaboj, ditën e mërkur. E kom vizitu unë bashkë me mamin. Gjendjen nuk e ka shumë të mirë. Dhe më thonë, policia e Maqedonisë e kanë maltretu, e kanë rafë. Vetëm kjo rafje, mas pori du me të pytë, sa keni nejtë në burgë, sa kohë ju kanë leju me qëndru me vlanë? Dikon rrët 20 minutave kemi qëndru me vlanë, du me tonë vizit, nuk ka qenë direkte, e kemi pas një kështu si gjamë në mes, po kena mujtë mirë me komuniku. A keni po shajat të vlanë që ajë rrejhon? Po, dhe më thonë... Në cilat pjesë? Ka, në pjesën e syret. Okej. Dhe më thonë, në pëtyrë, mandena, e kom pa, se aj nuk ka mujtë mirë me lëviz, ka të regu edhe se kënej pjesën këtë të barkut, ka shumë, dhe më thonë, lëndime që nuk din, ajon syri ose diçka tjetër, edhe ka të regu se, dhe më thonë, prej momenti që i kanë arrestu, deri sa i kanë dërgu në borg, dhe me thunë, se cili 2500 përlet, sa kanë qenë Maqedon, se cili që ka hy, ka ushtru të mundaj tëre. Dhe me thunë, ka të regu edhe kur ka shku në gjykat, dhe me thunë, prokurorit, gjykatit, i ka të regu vetë se policia po ushtru të mundaj tëre, gjykatit dhe prokurorit Maqedon i kanë që bëshë kras edhe nuk kanë, dhe me thunë, nuk kanë thunë përgjë. Mirë, a beson që pas... krejtë këti publicitetit edhe pas ndërhyrjes që ka bo avokati popullet atje, pas vizitav që i keni bo, e ashtë ullë kjo dhunë, po shtruhet ma pak? Po, këta e kom dhe të konfirmume prej vetë blaut, dhe me tonë a i ka tonë për dirisa nuk ka qenë avokati popullet, mje ku ka arë nga ka vizitu, vetëm nga ka pa me sy edhe qaqë, dhe me tonë jo ma shumë. Momentin që ka ardhë avokati popullit ka kërku që mjeku prezencën e tëre mi vizitu, i ka vizitu edhe prej që ati momenti sjelja e policis edhe e krejt atyre në borg është komplet ndryshe, dhe me thonë është një sjelja e ka tonë s'pona maltretojnë mu, po sjelën shumë mirë, po kujdesin për neve edhe qka është dhe me thonë ndryshe prej para se me qenë avokati popullit. Unë e kësha cekë të edhe...